Jemi sërish në takimin e ditës së hënë për të filluar një takim të gjatë nga ëna deri të premte këtu në Dita Jonë në A2 CNN nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Aurona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, mirë se keni ardhur në program. Zonë zotrin, drejt për drejt nga ABA Center do të jemi në shtëpitë tuaja për 1:45 minuta, por me shumë tema të ftuar edhe disa prej lajmeve dhe informacioneve më të rëndësishme, të cilat kanë të bëjnë me interesin tuaj. Kështu që ja ku janë disa prej tyre, këta janë titujt. Protesta e opozitës u mbyll pas gati 2 orë e 30 minuta, me një mesazh nga ana e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, që lë të kuptohet se pavarësisht përpjekjeve të ditëve të fundit dhe thirrjeve gjithnjë e më të shpeshta të ndërkombëtarëve për një dialog mes palëve, protestat nuk do të ndalen deri në realizimin e kërkesës kryesore të opozitës, dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Për të komentuar hapat e radhës së grupit opozitar, do të kemi në studio zotin Dashamir Shehu, pra këtu në Dita Jonë. E ardhmja e teknologjisë pritet ta ndryshojë jetën e njerëzit dhe më rrënjësisht nga sa ka ndryshuar deri më tani. Organe njerëzore të printuara në laborator, robot që zvendçojnë njeriu në bujqësi, veshje që ndihmojnë lëvizjen dhe një projekt për të ndalur plakjen, madje edhe vdekjen. Janë këto pra disa prej temave fantastike që së shpejti do të jenë një realitet i prekshëm për njeriu. Sot në rubrikën hashtag me Geron Taçin do të flasim për disa prej këtyre përparimeve fenomenale që do ndryshojnë shumë çka në jetën tonë. Zhvillimet politike të fundjavës, e cila mbarti dhe një tjetër protestë kombëtare të opozitës, do të jenë edhe pjesë e programit të sotëm gjatë bisedës tonë me producenten e politikës në A2 CNN, Merita Haklaj. Do të flasim me Meritën mbi sa pritet të ndodhë këtë javë dhe për sa i përket krizës politike në vend. Këto janë disa prej temave. Këto janë vetëm disa prej temave, zonë zotrin, por kemi edhe një mundësi që ju të vini të bëni pjesë e programit tonë këtu duke sjell komentin tuaj, mendimin tuaj përmes rrjetet social Facebook dhe ne kemi pyetje e cila ka të bëjë me protestën e të shtunës dhe është si e komentoni protestën e opozitës gjatë shtunës. Po, ne bëjmë gjithmonë sepse zakonisht protestat janë të premteve ose të shtunave, pra janë në prag fundjavë ose në fundjavë, dhe ne duam të dimë gjithmonë të hënave opinionin. Si një gjë kështu, e kemi pjesë e fundjavës, po, si meshat janë të dielave, dasmat janë të diela, protestat janë të shtunave. Ashtu është, kështu që duam të dimë sipërherë opinionin tuaj pra cili është komenti dhe nëse mendoni që çfarë kishte ndryshe kjo protestë e opozitës dhe çfarë mendoni se kishte ndryshe? Po, ndryshe nga të tjera, pam që gjithçka shkoi shumë qetësisht, nuk pam të sulmoheshin institucionet. Nuk pam molotovët. Nuk pam molotovët. Ishte shumë e mirë, mendoj unë. Nuk pam edhe reagim të fortë nga ana e policisë, pra duket që gjithçka shkoi më së miri, mbasi do të kishte qenë kështu që në fillim, ndoshta. Unë mendoj që këto janë protestat e duhura, në kuptimin që ato lejojnë edhe ata që i organizojnë që të përçojnë mesazhet që kanë për të çuar. Pam shumë gra në protestën e së shtunës, kishte një qetësi, kishte një lloj qytetarie që ja vlen për tu nënvizuar. Dhe kam përshtypjen që ajo i ndryshon gjërat disi, sepse jep një imazh, paktën në opinionin tim, më pozitiv gjithë aksionit opozitar. Mirë, gjithsesi ne duam të dimë opinionin tuaj, ai është akoma më i rëndësishëm, pra na shkruani në faqen tonë në Facebook A2 CNN ku mund të lini opinionet tuaj dhe mund të ndërveproni dhe me njëri tjetrin, pse jo. Po dhe nëse kanë ndonjë pyetje për zotin Dashamir Shehi që do të jetë më vonë në studio, mund edhe të na lini atje pra, sepse zoti Shehi do të kam përshtypjen do të pres pyetjet më të njëjtësisë. Po, do ta kemi në fund të emisionit tonë. Mirë, marrim atëherë të tjera informacione për sa takon kësaj fillim jave, besoj ka shumë për të treguar dhe për të raportuar. Kemi sipërherë Jon Dushi në studio. Në studio e lajme, mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Linja për ty. Faleminderit. Kryeministri Edi Rama shkroi një tjetër letër për kreun demokrat Lulzim Basha duke përgëzuar për mënyrën e re të protestimit opozitar. Rama shkruan se kalimi nga kapsullat e molotovët tek balonat dhe dritat e celularëve ishte një hap domethënës mbrapa. Mëtej ai ndalet tek zgjedhjet e 30 qershorit ku shpreh bindjen se data nuk mund të ndryshojë, por tërhiqet tek data e çeljes së fushatës elektorale kur shkruan me që lajmëruat grumbullimin e radhës më 31 maj, shtabi ynë elektoral vendosi ta spostoi në 1 qershor mitingun e çeljes zyrtare të fushatës. Kollaj nuk ishte një datë si ajo e zgjedhjeve që se kemi më në dorë, nuk vënoi shumë reagimi i Bashës. Ne jemi populli i Evropës, shkruan ai. Demokracinë nuk e japim, të drejtat dhe lirit tona nuk i dorëzojmë. Betejë për to është misioni më i madh dhe më fjesnik i njeriu të lirë. Asnjë hap pas përfundon reagimi i tij për liderin demokrat Lulzim Basha. Agron Malaj, kandidati i Partisë Socialiste në Mat, gardisti 21 janarit, i akuzuar nga opozita, thyen heshtjet dhe i kundërpërgjigjet Lulzim Bashës përmes një statusi në Facebook, ku shkruan se më 21 janar 2011 nuk ka zbatuar urdhrat e Bashës, aso kohë ministri i Brendshëm për të qelluar mbi qytetarët.
Nuk qellova kurrë mbi protestuesit, as unë dhe asnjë nga ata në drejtimin tim ndaj ti musulmon. Kjo është e provuar ligjërisht nga drejtësia shqiptare, thot ai. Nuk ka vonuar edhe reagimi nga Selia Blu. Kreshtik Çollaku në Facebook ngre disa pyetje për atë që e quan ish drejtues të grupit të zjarrit më 21 janar, pas ka folur me gojën e tij të përdalë të kryefamiljarit të familjes së tij politike Agron Malaj. Ka ricikluar akuzat e rëndomta të 12 viteve, shkroi Çollaku. Zgjedhja e Skënder Gjinushit në kryet e Akademisë së Shkencave pati edhe zëra kundër në radhët e akademikëve. Pas Artan Fugës dhe kryetares së grupit parlamentar demokrat Rudina Hajdari, ka reaguar edhe pedagogja Dhurata Shehri. Përmes një postimi në Facebook, Shehri deklaron se Gjinushi nuk ka publikuar asnjë libër shkencor që prej vitit 1992. Ajo publikoi madje edhe CV-n e Gjinushit, ku nënvizoi se kryetari i ri i Akademisë së Shkencave ka 27 vite pa publikuar asnjë botim shkencor. Në një moment kur Kosova dhe Serbia kanë ngecur me dialogun, presidenti Hashim Thaçi vjen me një sfidë ku shprehet se do të jetojmë në një të ardhmen të afërt në një shtet të përbashkët Kosovë dhe Shqipëri. Teksa gjendej në has për marrjen e titullit qytetar nderi, Thaçi nuk bëri asnjë hap pas, kur tha gjithashtu se territoret të banuara nga shqiptarët në Serbi do t'i bashkohen Kosovës. Ju e dini botërisht dhe ritheksoi edhe sot tha ai këtu në mesin e burrave të Hasit dhe Grave, zotimin tim dhe përkushtimin tim jetësor që Presheva, Medvegja dhe Bujanovci ti bashkangjiten territorit të Republikës së Kosovës. Donald Trump e nisi ditën e dytë të vizitës së tij në Japoni me një lojë golfi me kryeministrin vendas Shinzo Abe dhe me synimin për të zbutur diskutimet mbi dallimet për tregtinë. Trump është i pakënaqur me suficitin e madh tregtar të Japonisë dhe po mendon të vendosë tarife të larta për eksportin e makinave të saj nëse nuk arrihet një marrëveshje tregtare dypalëshe. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë takojmë pas 30 minutash. Okej, faleminderit Erion, do takojmë patjetër dhe për të marrë tjera informacione. Mirë, tani është koha për të marrë vesh se si do të shkojë ky mëngjes. Bëni gati, zotrin, bëni gati. Nëse jeni në këmbë uluni, sepse kam përshtimin do të keni nevojë për këtë, është koha për të marrë vesh se si do të jetë moti. Një mëngjes me shumë shi, një mëngjes që duket që nuk paralajmëron kohë të mirë, por që gjithsesi Tanja na informon, nuk kemi që bëjmë. Mëngjes Olona, mëngjes Blendi, mëngjes shikues të A2-sine, në fakt e kishim paralajmëruar që hëna e marta madje edhe mërkura, por më tutje nuk jemi të sigurt ende, por paktën gjysma e parë javës parashikoj që të jetë kryesisht me vranësira dhe me shira, por shira të pakët, gjatë ditës së sotme do të kemi fillimet e vranësira në të gjithë territorin shqiptar, shirat janë do t'jenë prezent thuajse gjatë gjithë ditës, me gjithë ato intensitete më të dukshme do të ketë tani në orët e para të mëngjesit, nga ora 11 dhe nga ora 1:30 dhe më pas në mbrëmje kemi vetëm në zonat veriore. I gjithë territori sot është përfshirë nga shirat të dobët, por më të fokusuar dhe më të konsiderueshëm, shirat janë në ekstremin verior, si në mëngjes në mesditë, por edhe vonë në mbrëmje. Pjesa tjetër ka her pas here shira dhe zonat qendrore duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranën sot në mëngjes, pra orët e para të ditës, por kemi edhe në mesditë një fuqizim të shira, ndërkohë në pjesën e dytë të ditës, jugu dhe qendra pritet të ketë vetëm shira të pakët. Për sa i përket temperaturave, megjithëse kemi patur vranësira të dëndura dhe shira të pakët që në ditën e djeshme, edhe sot në mëngjes kemi patur një rritje të lehtë të temperaturave. Kjo si pasojë e këtij fronti atmosferik të ngrohtë i cili po sjell këto shira, pra temperaturat luhaten nga 9 deri në 11 gradë janë sot gjatë mëngjesit në zonat malore, kemi temperatura deri në 17 gradë Celsius në zonën e ulësirës perëndimore, ndërkohë në mesditë nga 28 afërsisht 28 gradë që është shënuar maksimumi gjatë së shtunës, sot pritet të shënohet jo më shumë se 26 apo 27 gradë Celsius. Pra nuk është se kemi ndonjë rënje të ndjeshme të vlerave termike, përjashtuar faktin që kthjellimi do të jenë të herpashershme dhe jo kthjellimi siç kemi patur gjatë gjithë ditës së shtunë. Ky është informacioni për territorin shqiptar. Mirë Tanja, faleminderit. Shikojmë që gjithsesi shiu do të na shoqërojë edhe për disa kohë. Ka kohën do të thoshin disa, edhe pse në fakt mund të kishte nisur plazhi në mar, po jo këtë vit, pra, jo këtë vit. Jo. Asmundjes na ka shkuar. Shkoha tani zotëri për të parë pak se si do të jetë trafiku sot, gjithashtu i rënduar kur koha është me shi. Është edhe fillim javë, njerëzit kthehen në Tiranë mbas fundjavave në shtëpitë e tyre, ata që i kanë edhe një vështrim. Atëherë shikojmë se si do të jetë, është ora 7:10 minuta, pra ja ku e kemi ndërkohë. Okej. Harta e trafikut në këtë moment na tregon që qyteti është i kalueshëm. Shikojmë se ka në rrugën e Qivlit, si thua, Kamzën, zonja zotëri.
me qytetin e Tiranës në kthesën antje që kalon mbi lumin e Tiranës është një ngarkesë që shihet, shikojmë edhe në mbikalimin e Kamzës, pra ka vonesa atje pran ardhjes tek rrethrotullimi i shqiponjës, i cili nga ana vet paraqitet relativisht lehtë me portokalli shënuar sot, edhe rruga Teodor Keko është e kalueshme përveç se vonesa e zakonshme në semaforin që lidh me zonën e Yzberishtit. Dritan Hoxha paraqitet më mirë, kjo bën edhe të mos ndikojnë rrugë tjera, shikojmë që është e lirë edhe Lord Byron në këtë momente. Don Bosco ka vështirësitë e zakonshme në daljet në Unaz, e cila nga ana e saj është e rrjedhshme, është në të gjelbër, shikojmë edhe pra rrethrotullimi i Zoguzi është mirë. Don Bosco pra ka atë vonesë që po ja tregonim atje në hart. Shikojmë kryqëzimin e 21 dhjetorit dhe të bllokut Vasil Shanto janë okay për këto momente. Dhe nëse lëvizim në Unazën e sipërme, pastaj do të shikojmë se ngarkesë ka pakës tek tregu industrial lart, pra dhe tek zona e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, e cila zakonisht pra e ka këtë ngarkesë, pak tek rajoni numër 4 lart në Kino Studio, mund të keni pritje pra kryqëzime me rruga Urën atje. Paraqitet me pak vështirësi gjithashtu edhe kryqëzimi i rrugës Bardyl me rrugën Hoxha Tasim në Unaz. Unaza e poshtme ndërkohë është okay, bulevardi Shandark në këtë moment paraqitet mirë. Rruga Elbasanit ka pak vonesë dhe natyrisht rruga Dibrës, siç mund ta shikojmë në një vishnje të thellë atje, pak nën Selvine, derisa pritet me rrugën e barikadave, rruga Dibrës paraqet vonesa sot mëngjes. Për ndryshe pastaj, qyteti mund të themi se është, e shikojmë në rrugën Kavajës, pra në fund të saj, pranë Bankës së Shqipërisë, kthesa e fundit e rrugës Kavajës dhe semafori atje mund t'i vonoj diçka. Mirë. Okej, pra ishte kjo situata e trafikut, jemi ende në fillim, natyrisht thamë, shiu bën të vetën, me siguri sot do të jetë trafik i rënduar. Është mirë rënduar nga që është zakonisht në këto minuta, por është ende okay, krahasuar me çdo të jetë më vonë. Mirë, në rregull, vazhdojmë me këtë blok informacionesh, tash është momenti të lidhemi edhe me studion e sportit sërish. Kemi Kris Martirën, i cili na informon dhe mbi të gjitha për një Partizan i cili mund të themi është momentin e tij më të mirë, gjithë klubi apo duke qenë se duket sikur fiton gjithçka. Është bërë i madh, shumë pashë bluz Partizanit, ishte si dukur do ta vishin 2000 veta, kështu se kjo parë kanë veshur. E vërtetë Kristi ka qenë mos gaboj. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Aulona. Ke raportuar me sapash të lajmit të orës 7 mbrëm në darkë dhe e kanë ndjekur nga afër gjithçka që gjithë atmosferën e fitimit të Partizanit. Ishte kjo Kris për shkak se u mungoi trofeu për 26 vjetësh, pra që justifikonte një fest, siç po themi, nuk e ka bërë vitin e kaluar skuadra kur fitoi. Skënderbeu, po. Kështu që na trego pak gjithë kjo festë e madhe me Partizanin. Ishte me të vërtet ditë e veçantë për Partizanin, jo se nuk do të festojë nëse do të kishte më pak vite nga era e fundit, por mungesa e gjatë, pra siç shtetet i blen për 26 vitesh, dhe ajo dëshirë e madhe për ta fituar vit pas viti bëri që festat ishte jashtëzakonshme dhe me të vërtet ka qenë një ditë shumë e veçantë me tifozët që kanë pritur edhe në rreshtet e shiut për orë të tëra derisa skuadra të mbërrinte me autobusin e klubit. Atje u kanë qëndruar dhe kanë festuar deri në orët e vona. Fishekzjarret mund të dëgjoheshin deri në fund të qytetit, aq festë e madhe ka qenë, këngët e të gjitha koret e tifozëve, ishte vërtet një ditë speciale dhe pa harrueshme për Partizanin. Mirë, atë na informojmë gjërësisht. Kështu Partizani ngriti trofeun e titullit pas plot 26 vitesh, teksa u shpall kampion 2 javë më parë. Në derbi erdhi edhe kurorëzimi përpara publikut të tyre. Partizani u përball me Kuksin në javën e 35 të kampionatit në stadiumin Selman Stërmasi. Për shkak të ndeshjes në shtëpi u bë edhe ceremonia e titullit një javë përpara fundit të sezonit. Festa do të ishte edhe më e bukur nëse të kuq do të fitonin përballë veri lindorëve, por ndeshja u mbyll në barazim 1-1. Njeriu i derbit të fundit, Eraldo Çinari, ishte sërish protagonist duke zhvlerësuar golin e Reginaldos, i futur si zëvendësues në pjesën e dytë, me skuadrat që në fund ndan nga 1 pikë. Do të mbetemi tek festa e Partizanit dhe do të shohim në këto momente disa nga çastet më të bukura që vijnë nga stadiumi, nga tifozët, por edhe surprizat të tjera.
Ndërkohë dje nuk kanë festuar vetëm futbollistët e Partizanit. Në festën e titullit Partizani ishte me 3 skuadra sepse në fushë zbritën edhe kampionët e volejbollit për meshkuj dhe femra. 2 skuadrat e lojrave me dorë parakaluan për qark stadiumit, duke festuar edhe ata me titujt kampion përballë tifozëve, të cilët i pritën me shumë entuziazëm. Ndërkohë në javën e 35 të saj kategoria superiore luajti edhe takimet e tjera ku nuk munguan surprizat. Tirana fitoi në Laç ndoshta ndeshjen më të rëndësishme të sezonit. Bardhë dhe blu triumfuan 3-1 dhe tashmë ruajnë distancën prej 2 pikësh nga Kastrioti, teksa në javën e fundit presin flamurtarin në shtëpi atje ku edhe një barazim i mjafton për t'i shpëtuar rënjes. Kruzanët ndërkohë bën gjithçka si duhet, duke mundur të utën 2-1. Por tashmë vetëm një mrekulli mund t'i mbajë ata në superiore pas javën e ardhshme përballen me Kuksin. Takimi tjetër ai mes luftëtarit dhe Skënderbeut u mbyll me fitoren 2-0 të korçarëve, që shpresojnë matematikisht një vend në Kupat e Evropës. Këto ishin zhvillimet shkurt për këtë hapësirë të parë sportive. Faleminderit Kris për gjithë informacionin nga sporti, pas ka njënë për ditët e Partizanit nga fusha tona. Faleminderit për këtë informacion. Do të kthehemi zonën zotrin tani tek kalendari historik i kësaj date. Shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 27 maj ndër vite, që ka rëndësi që të kujtohet e të ripërmendet. Kemi disa ditëlindje që janë pjesë e këtij bloku. Do të themi pastaj me mediat online, që kemi disa nga titujt kryesorë të këtij mëngjesi. Në 927, vdiq Simeoni i Madh, udhëheqësi i parë bullgar i shpallur perandor. Në vitin 904, Simeoni pushton Vlorën, Himarën dhe Butrintin. Bullgarët ushtrinë më në veri, pushtuan rreth 30 kështjella, por Durrësin dhe Shkodrën nuk i morën dot. 1703, Car Pietri i Madh themelon qytetin e Shën Petersburg. Në vitin 1924, qytetit do t'i jepej emrin Leningrad dhe pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik do të rimerte përsëri emrin Shën Petersburg. 1840, unda nga jeta Niccolo Paganini, violinist dhe kompozitor italian, një nga më të mëdhenjtë të gjitha kohrave. 1922, lindi aktori amerikan Christopher Lee. Ai u bë i famshëm me rolin e tij në filmin Dracula. 1923, lindi Henry Kissinger, politikan amerikan dhe fitues i çmimit Nobel për paqen. 1930, hapet për publiku ndërtesa Chrysler në New York, struktura më e lartë e bërë nga dora e njeriut deri në atë kohë, 319 metra e lartë. 1937, në Kaliforni, ura Golden Gate hapet për trafikun e këmbësorëve, duke krijuar një lidhje me San Franciscos dhe Kontes Marin. 1970, lindi aktori britanik i teatrit dhe filmit Joseph Fiennes. Ai më së shumti njihet për interpretimin e tij në filmin Shakespeare in Love në vitin 1998. 1971, lindi në Londër Paul Bettany, aktor britanik. Ai ndër të tjera ka interpretuar në të gjitha edicionet e serialit Iron Man. 1999, gjykata OKB-s mbi krimet e luftës në Hag konfirmoi se ka paditur presidentin jugosllav Slobodan Milošević si kriminal lufte. 2003, unda nga jeta në Rom, Luciano Berio, kompozitor italian, një nga më të mëdhenjtë në Evropë dhe pionier i muzikës elektronike. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e A2 CNN. Mirë se keni ardhur zonja e zotrin. Shkoa tani për të parë disa prej titujve kryesor të medjave online. Në këto momente do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe faqen kryesore të a2cnn.com. Lajmi kryesor, Partitë Popullore mbeten shumicë, por fitojnë Salvini dhe Le Pen, Tsipras shpall zgjedhje të parakoshme. Pra, është ky lajm që ka të bëjë me zgjedhjet në Bashkimin Evropian, pra në Parlamentin Evropian, pra pikërisht dje. Po ndër të tjera mund të lexoni në faqen a2cnn.com, Thaçi në të ardhmen Kosova dhe Shqipëria në një shtet. Mund të lexoni gjithashtu hebrejt në Gjermani paralajmërohen që të shmangin kapelen tradicionale. Kriju Akademisë reagon Shehri Gjinushi asnjë botim për 27 vite. Gardisti 21 janarit, Mala i Bashës, mësulmon se nuk qëllova mbi qytetarët.
Bin kanabisi në Librazh dhe arrestoi 18 vjeçari, një në kërkim dhe 2 shqiptar, aratisje spektakolare nga burgu italian. Por do t'i kthemi sërish politikës. Letra e 5, Rama Bashës, dialogo, zgjedhjet më 30 qershor, fushata më 1 qershor. Basha, Europa e dëgjoi zërin e shqiptarëve, koha për zgjidhje politike. Dhe fundit, kontrollet e Frontex në kufi, A2 CNN, pjesë e operacionit gjatorëve të natës, pra ka qenë ky një raportim i gazetarit Julian Kasapi, pikërisht pra në edicionet tona të lajmeve, për ata që nuk kanë patur mundësi, mund të klikojnë dhe ta shikojnë këtë kronik të plot pra në lidhje me kontrollet e Frontex në kufi. Këto dhe të tjera pra janë të pasqyruara në faqen e a2cnn.com të mëngjes. Shkojmë tuti tani tek Panorama, se zotrin do të shikojmë disa prej titujve kryesor që Panorama ka për ne tani në mëngjes. Shikojmë një video në krye. Digjet kryeqyteti, shikoni festën e çmendur të Partizanit në Sheshpra, siç po raporton dhe para pak minutash dhe kolegu Krist Martiro, ishte Partizani që ka ndezur pra sheshin Nën Tereza. Rezultatet paraprake të Parlamentit Evropian, reagon Frankenstein pas humbjes së postit, do të vazhdoj të jem i lidhur me Evropën dhe Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë, një tjetër video i jepet lavdëmira e fundit ish punonjësit të policisë së shtetit që humbi jetën në një aksident të rënd. Është fjala pra për përcjelljen e nën komisar Ervin Dervinës, i cili u nda nga jeta për shkak të një aksidenti. Pranoi mandatin e deputetit, Pejsh e përjashton nga radhët e saj, s'mund të gëzoj asnjë të drejtë. Është fjala pra për disa prej kandidatëve për deputet në Kuvendin e Shqipërisë dhe partitë e tyre respektive. Ndërkohë, sherr në televizion qepe gojen, burri gjuan gruan me një shishe uji, situata del jashtë kontrollit ka qenë pra në programin e së dielës tek Ardit Xhebrea, pra ku njerëzit mendjan rrahur në ekran. Pjesëmarrje historike për Parlamentin Evropian, ekstremistët ngjiten të udhëhequr nga Le Pen dhe fundit që lexojmë tek Panorama sot në mëngjes, Mustafa Nano, si e kam njohur Helena Kadaren, se çka një tërheqje të çuditshme, ajo zonjë një nga më të fismet, është pra komenti i Muçit për zonjën Kadaren. Mirë, eci më tej, shpletojmë mos më saktë klikojmë një tjetër faqe online në këtë mëngjes për parë ditët kryesor të saj dhe jemi tani tek Mapo dhe faqja e saj kryesore, kundër të tjera mund të lexoni tërmet politik në Greqi. Kërkohet dorëheqja e Tsipras. Mund të lexoni gjithashtu çmenduri në Giuseppe Meazza, Interi me vështirësi në Champions. Ndër të tjera, post protesta, një foto virale si mesazh, pra janë këto fotot që vinë pra me njerë mbas protestës së opozitës dhe festa e çmendur e Partizanit, pamje magnitse tek Nën Tereza. Mund të lexoni gjithashtu edhe të tjera lajme pra tek Mapo, u aksidentua në Rumani i jepet lamtumira ish punonjësit të policisë. Mund të lexoni ndër të tjera Thaçi me tezën e Ramës, Meta, diabolizëm i gjallë. Jam i shqetësuar, ka shumë trafik njerëzish në Everest, është ky një tjetër shkrim që vjen në Mapo, apo Europa shkon më djathtas, bien Macron dhe Siriza. Kapiteni Cana, Shqipëria është kombëtare, mos i ngatroni gjërat. Dhe ikën Knut Fleckenstein, socialdemokratët janë humbësit e mëdhenj dhe e fundit Basha, Europa dëgjoi zërin e shqiptarëve, koha për zgjidhje politike. Pra, janë këto shkrimet kryesore që mund t'i gjeni duke klikuar në faqen online të përditshmes Mapo, ne vazhdojmë më tej. Okej, do shkojmë tuti tani që kemi disa prej titujve kryesor që na ofrohen tek Java News. Zonjë zotrin, zgjedhjet për Parlamentin Evropian përfundojnë votimet, në disa shtete fiton CDU, CSU. Europa voton miliona zgjedhës në 21 shtete, por të djathët radikal nuk arrin parashikimin e tyre. Has, deklarata e presidentit Thaçi nga Kruma, Shqipëria dhe Kosova në një shtet. Gjithashtu shikojmë thyen burgun italian dhe arratisen policia në kërkim të 2 shqiptarëve, çajin burgun do të ishte. Rama tjetër letër Bashës, po e shtym mitingun ton me që keni protest më 31 maj. Zoti Basha, unë jam gardisti që shkela urdhrin tënd më 21 janar, është një tjetër titull citim në Java News sot mëngjes. Shikojmë gjithashtu Veliaj, nisim shpërndarjen e kartës së studentit, ja çfarë përfitojnë të rinjt, është edhe një herë tjetër pra në qendër të vëmendjes karta e studentit. Ka në disa prej titujve kryesor tek Java News, në këtë moment ne do të shkojmë tutje në një tjetër media. Po eci më tej dhe shikojmë për të klikuar dhe një tjetër faqe, jemi tek shqiptarja.com në këtë mëngjes për parë titull kryesor të saj. Atentat në Vlorë, një i vdekur dhe një plagosur rënd. Është ky lajmi që vjen i shoqëruar dhe me foto, pra 2 të rinj kanë qenë në motor duke shkuar në shtëpinë e tyre dhe ka ndodhur pra dhe atentati pra në Vlorë. Mund të klikoni për të marrë informacione të mëtejshme lidhur me këtë ngjarje. Po ndërkohë lexojmë zgjedhjet në Parlamentin Evropian
janë sondazhet, në Gjermani fiton partia e Merkel, Macron pëson disfat, në Itali kryeson Salvini, pra janë këto lajme që vinë nga zgjedhjet në Parlamentin Evropian. Por kthehemi tek politika në vend, Rama letër të 5 bashës, me që keni protest më 30 maj e shty mitingun e fushatës më 1 qershor. Ndërkohë mund të lexoni të tjera lajme, eci më tej. Humbi jetën nga një aksident tragjik në Rumani, përcillet për banesën e fundit pra policisë shqiptar. Është një tjetër lajm që vjen në faqen kryesore, ndërkohë mund të lexoni sërish nga sporti, ndizet kryeqyteti Partizani ngrelar trofeun kampion pas 26 viteve. Por nga aktualiteti qellohet me armë zjarri një person në Lezhë dhe një tjetër analizë që vjen nga Carlo Bolino, pra nga gazetari i cili thotë se iluzionet e Bashës pas protestës së parë paqësore dhe natyrisht bën një analizë të zgjeruar pra në lidhje me protestën e opozitës, protestën e fundit natyrisht. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni duke klikuar në faqen online të shqiptarja.com. Por ne ecim më tej. Shohim tuti tani titujt kryesor tek Reporter.al zotrin, kryeprokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku është në qendër, u ndryshuan vetëm ët dhe ç't. Arta Marku thotë se është në hetim çështja jo vet staka, jo vat staka. Përmes një kërkese të pabazuar për përgënjeshtrim drejtuar Birën, Prokuroria e Përgjithshme e Përkohshme Arta Marku shfaqson antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Vat Staka, pavarësisht se Prokuroria e Shkodrës ka ende një hetim të hapur mbi akuzat për ndryshimin e akteve që ai dorëzoi në KPK. Gjithashtu lexojmë sketën e pasurisë të deklaruar Luan Hasneziri, gjykata e krimeve të rënda. Gjithashtu skeda e pasurisë të deklaruar për Rolandia Upajn është e disponueshme tek Reporter.al. Ai është kryetari i gjykatës së Fierit. Mund të shikojmë në titull nga rajoni tek Reporter.al, admirali i NATO-s për marrëveshjen Kosovë-Serbi nevojitet kompromis dhe raporti tregon pikat kryesore të krimit të organizuar në Ballkan. Këta janë titujt që do të lexojmë tek Reporter.al sot. Në shkrim të tutje. Po, ecim më tej për të parë një tjetër media, tani jemi tek monitorit tek analizat që vijnë nga ekonomia dhe biznesi. 50.000 familje janë nxjerrë nga skema e ndihmës ekonomike në 5 vitet e fundit, 27.000 vetëm në 2018. Avokati i popullit individëve ju cënohet minimumi etik gjatë procedurave të përmbarimit. Mund të lexoni gjithashtu norma e lindjeve në ulje, Shqipëria lë pas Bashkimin Evropian dhe Serbinë. Le Pen poshtë Macron në Francë, teksa nacionalistët po fitojnë terren në votimet në Bashkimin Evropian. Mund të lexoni gjithashtu mirë se vini në Kandahar, qeveria lë turizmin në mëshirë të fatit, pra ka të bëjë me Shqipërinë në fakt edhe pse është bërë ky krahasim. Sa vezë konsumojnë shqiptarët, tregu me fitime të mundimshme rrezikon mbi prodhimin. Por mund të lexoni gjithashtu të tjera nga vendi, punimet në bypassin e Vlorës përfundojnë në 2021. Gjithashtu, turizmi ynë vuan ende për gjëra elementare, imazhi në fije të perit, pra flet Sokol Hoxha, drejtuesi i agjencisë turistike Shkodra Travel. Mund të lexoni edhe të fundit, agjencitë e huaja turistike rrezikojnë të braktisin Shqipërinë vitin e ardhshëm, pra janë këto disa prej analizave që vinë në monitor këtë mëngjes, ku një pjesë e mirë ka të bëjë edhe me problematikat e turizmit, duke qenë se jemi thuajse në fillim të sezonit turistik apo jo. Por ecim më tej. Kemi shiun. Nuk shikojmë edhe koha.net zotrin se çfarë ofron sot në mëngjes. Shikojmë zgjedhjet evropiane, dy grupet më të mëdha humbin vende, por mbesin të parat, të gjelbërit dhe ekstremistët rriten. Ndërkohë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës shtohet prezenca në Kosovë. Javën tjetër vinë ushtarë të Gardës Kombëtare të Wyoming. Gjithashtu Wilson, kompromise të mëdha kërkohen në dialog. Sindikata e administratës dhe ajo e policisë propozojnë ndryshime ligjore për njohjen e stazhit të viteve 90. Arba Kokalari, eurodeputetja e parë shqiptare, është në fokusin e koha.net sot në mëngjes, e gjithashtu mund të lexojmë zyra kombëtare e auditimit gjen shkelje të shumta gjatë qeverisjes së 2018-s në Skënderaj dhe kërkohet shtimi i numrit të asistentëve për nxënësit me nevoja të veçanta në shkollat kosovare. Këto janë disa prej titujve kryesor që koha.net sjell tek lexuesit përmes faqes së tyre online. Edhe një sy shumë shpejt edhe cnn.com tani në mëngjesin e sotrin është edicioni ndërkombëtar, pra dhe në qendër atje flitet për një komb afrikan i cili ndodhet në qendër të konfliktit midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, dhe bëhet fjalë për një komb në detin e Kuq me emrin Djibouti, i cili pra është në fokusin e këtyre dy superfuqive që ndeshen me njëra tjetrën ekonomikisht. Trump dhe kryeministri japonez Abe mbajnë një konferencë për shtyp, e mbuluar kjo tek CNN, e gjithashtu shikojmë se si njëra nga emigrantet pasi mbaroi masterin
filloi punën në fushat. Gjithashtu shikojmë edhe njërë ndër këto historitë interesante, pse ky vend është duke ndërtuar qindra aeroporte dhe fjalë për aeroportet e reja që janë duke ndërtuar në Azi, pra është qendrën poshtë të faqes. Por, për më shumë mund të shkoni tek cnn.com e të klikoni atje për të parë mbi këto lajme. Mirë, shumë mirë ishte ky, pra ishte mësa kjo pasqyra e shtypit, asaj çfarë mund të gjeni në online dhe mund të lexoni të informoni, ndërkohë ju lëmë në shoqërinë e fotove të ditëve më parë, duhet ta caktojmë dhe këtë gjë, janë fotove mjaft interesante që flasin shumë, dhe më pas do të jemi me Geron Taçin për rubrikën hashtag, është ditë e hënë, kështu që flasim për disa prej gjërave më fenomenale zonën zotrin kur vjen puna te teknologjia, janë gjëra të çmendura dhe kam seriozisht, kështu që mbani këtu në aty në Dita Jonë. Gjeri është duke ardhur dhe do ta bëjmë këtë bisedë për më parë këto imazhe. Okej, në rregull. Këto ishin dhe foto, ndërkohë ne jemi futur tani më në temën e rubrikës hashtag, sepse me Geron Taçin ke se çfarë mëson edhe jemi vërtet kurioz të dimë se çfarë na servir në emision si për herë të. Mirëmëngjes. Do flasim për Tai Chi një herë tjetër, sot do flasim për teknologjinë, po? Patjetër. Teknologjia sot do fokusohet në një fushë që është agrikultura, sepse ka shumë të bëjë faza ku aktualisht jemi në agrikulturë në botë, pasi popullata po rritet mjaft dhe duhen gjetur mënyra goxha efektive dhe eficiente për të prodhuar ushqim, dhe në pararojë sigurisht janë amerikanët edhe europianët në këtë situatë. Kështu që unë kam përgatitur një kronik që mund të shikojmë zhvillimet e fundit teknologjike se si do prodhohet ushqimi në të ardhmen. Të paktën flasim për agrikulturën për momentin. Pra sot do të flasim për kryesisht do përqendrohemi te kjo temë, pra agrikultura dhe si po i vjen teknologjia në ndihmë, apo jo? Po, edhe se ku po investon Komuniteti Evropian në startupet nga 2019 e mbrapa dhe si do zhvillohet kjo teknologji në 2023. Okej, shkëlqyshëm. Dakor, le të futemi në këtë botë atëherë. Një kthesë e fortë në historinë e agrikulturës po ndodh. Edhe për këtë do na ndihmojnë instrumentat si përzgjedhësit autonom, robot ose dron të cilët heqin me precizion barat e këshia ose hedhin kimikatet e nevojshme në bimë, duke përdorur 90% më pak të këtyre lëndëve se sa po të bëheshin nga njerëzit. Kamera dhe sensor të vegjël do të informojnë fermerët nëse ka probleme me bimët apo frutat, ose kur është koha më e mirë për të korat. Roboti roni rob i cili mund të marrë një flis, të analizojë dhe të japë të dhëna për nivelin e fosforit në kohë reale. Për të provuar këtë ide për atë fermave autonome, inxhinierët e Universitetit Harper Adams në Angli po planifikojnë administrimin autonom vetëm me instrumenta inteligjent të 1 hektari.
Kompani si Agribotics e kanë komercializuar softuerin e tyre i cili analizon imazhet me reze infra të kuqe të sjella nga dronët. Për të evidentuar bimët me probleme dhe nëpërmjet celularit, njoftohet fermeri se ku ndodhen këto bimë. Por për të përmendur është edhe kompania Marvex, e cila ka në hapësirë kamera multispektrale të cilat mbledhin të dhëna nga firma gjigande dhe për një tablo më të madhe, Planet Labs operon një flot me CubeSat që kryejnë fotojavore satelitore të gjithë fermës. Shumë kompani të tjera po krijojnë programe kompjuterike për të menaxhuar fermat dhe për të analizuar të dhënat e marra nga këto imazhe për të lehtësuar vendimarrjen vetëm me instrumenta inteligjent. Sfida për të menaxhuar me efektivitet resurset natyrore ka krijuar një valë të teknologjisë e cila po ndryshon agrikulturën. Pra Geri, mund të themi që agrikultura, bujqësia është duke ndryshuar. Ndryshimi më i madh që unë vura re antje është që fermerët sishin. Fermerët janë, nuk e di çfarë bëjnë një kasht dhe këndojnë sepse kjo vjen edhe si pasojë e migrimit të popullatës nga zonat rurale në zona urbane. Është një risk që po e shikon edhe Amerika dhe Europa. Kështu që kjo automatizimi i punës në fermë ka ardhur si një domosdoshmëri edhe i lëvizjes të popullatës. Është pikërisht që thua ti që s'ke çfarë bën më në fermë. Absolutisht. Për ta thënë siç është, në fakt kjo nuk është e parë që ndodh. Ka pasur një valë të parë të automatizimit të punëve në bujqësi, por gjithë njerëzit punonin në fshat edhe punonin tokën me duar. Pastaj me parmendime të tjera, por kur erdhën, po themi traktorët, kompanjat e gjithë këto gjëra të tjera, u pat nevojë për shumë më pak njerëz. Po tani nuk po shikojmë më njerëz fare. Është kjo ardhmja e bujqësisë pa njerëz robotike? Është absolutisht po. Po shikohet mundësia që të ndërtohen, le të themi, divizione makinerisht të cilat kanë në tru inteligjencë artificiale, e cila njeh bimët. Pra praktikisht inteligjenca artificiale analizon fotografitë bimëve të ndryshme, dallon kush janë barra tek qia dhe kush janë ato që duhen mbajtur, edhe i heq automatikisht. Dhe kjo është to divizione robotësh pastaj kryen edhe punën. Po. Ja, për lulet. Ti ke planet ndërkohë, ai komenton pak. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme për shembull, një aspekt mjaft i rëndësishëm i teknologjisë, e cila do hedhë helmet në sasinë e duhur mbi bimët. Pra aktualisht hidhen bimët nga njerëzit, hidhet helmin tek bimët nga njerëzit, pesticidet, por që precizioni i inteligjencës artificiale dhe i makinerisë është aq i lartë sa e ul me 10 herë sasinë e helmit që hidhet në bimë, sepse hedh helm vetëm aty u ka nevojë. Po, ndërkohë po shikojmë makineri që shikoj se kjo është interesante edhe për momentin Alona që kalojmë neve këtu ku shumë njerëz janë të shqetësuar për sasinë e pesticideve. Pra duke qenë më efikas, do të përdorin më pak pesticide. 10 herë më pak pesticide. Ose për shembull 10 herë më mirë atë. Po. Kurse një robot që më bëri përshtypje nuk pata mundësi ta përfshija në kronik, ishte quhej Bacus, se kishin ideuar një kompani franceze dhe Bacus i merri komplet vetëm në vreshtarinë. Domethënë kujdesej që të ujiste vreshtin, të kujdesej që të hiqte gjethet e këqija, të paralajmëronte fermerin nëse kishte smundje apo jo, direkt në celular. Pra më falni se unë kur lexoj kopertinën e një vere franceze, shikoj fletaj që mjeshtrat tanë kanë marrë këtë prekur. Çfarë do thonë, robotët tanë kanë kultivuar? Sepse shiko, në thelbin e një biznesi të suksesshëm është automatizimi i proceseve. Nëse proceset janë të strukturuara mirë, në një hierarki të caktuar dhe kanë kohën e vet që realizohen, dhe kjo kohë bëhet në përpikmëri nga një njerëz, atëherë produkti është unik edhe standard. Njerëzit nuk do t'ja dalin dot, dhe nuk ja dalin dot të jenë kaq konsistent në proceset që kryejnë gjatë ditës. Por këto mund të kryejë fare mirë një makineri, sepse ajo ka kohë të ndarë, identifikimin e bën në mënyrë perfekte. Prandaj ajo vera franceze do jetë goxha më e mirë, besoj unë. Po kjo pastaj do të kërkojë edhe nga fermerët një lloj trajnimi të posaçëm apo jo, sepse të drejtosh gjithçka nëpërmjet kompjuterit apo duhet të jesh njohës i mirë teknologjisë, pa mati makina që s'kishin nevojë fare të drejtoheshin nga njerëzit apo jo, që s'do kjo e ardhmja. Kështu që fermerët duhet të jenë shumë më përpara, flasim nga pikpamja teknologjike apo jo, se ndryshe. Ajo që shikoj unë është edhe janë dy aspekte kryesore. Është një, e para është spostimi i konceptit të fermës në zona urbane. Për shembull, një startup shumë interesant ishte një kompani gjermane e cila kishte 1000 ferma në botë, por që këto fermat i kishte brenda në supermarkete. Dhe kontrollonte me inteligjencë artificiale dhe të dhëna reale direkt bimën se si rritet brenda në supermarket.
Rrite me dritë, po me dritë, me të gjitha sepse ignoranca ime tek agrikultura është shumë e lartë. Pra ferma është brenda një supermarket dhe i dije që shitet produktin në atë market. Po, pikërisht, dhe shitet pikërisht në atë market. Pra, praktikisht jemi brenda teorisë që shiko se portokallet rriten në dyqan. Kemi parë edhe për përdorimin e po themi hapësirave urbane në kulla të ndryshme në qytetet e të ardhmes, të cilat do të ishin me kopshte. Që ishin ferma, është një koncept i fermave vertikale. Opinioni im personal për të gjë është që kush rrimerret në pemët në balkon, por që se duan ato pesticidet e veta, duan trajtimin e veta, ke parasysh. Nuk është se mund ta trajtojmë atë gjë. Një robot në formë kolibri që vjen edhe sepse kemi apartamente nga 200 metra katror. Bëhet fjalë me ekzercish mirë, për Shqipërinë ndoshta jo. Po në fakt për të paktën për një pjesë ose një kategori ku bëj pjesë edhe unë që jam bëj kujdes në gjërat që zgjedh në këto produkte, sidomos kur shkojmë blejmë në market apo jo përpiqemi të marrim gjëra sa më bio apo gjëra sa natyre, ku dim se ku prodhohet ferma. Ajo do jetë shumë mirë sepse do jetë direkt. Jam skeptike, jo se ti më thua që këtë ka, ku diun, i ka qëndruar mbrapa atje në fush ai roboti dhe jo njeriu. Problemi është që jo, ku diun që ai roboti. Nuk e bëra ai roboti. Tash nga njerëzit ankohemi edhe nga roboti, nuk e dim domethënë, por shiko, eficienca dhe efektiviteti do jetë shumë i lartë. Më i lartë se dora e njeriu do të thuash. Absolutisht po, sepse me anë të inteligjencës artificiale, pajisja njeh se kush bim është çfarë. Edhe çfarë duhet bëjmë atë bim. Domethënë i shikon një gjendjen e bimës, domethënë ka këtë smundje i hedh të lloj ilaçi, ka precedent për të gjën tjetër i hedh një ilaç tjetër. Me sasi natyrë. Le të flasim pak edhe për mënyrën se si kjo do të jetë një sistem shumë më të integruar, sesa vetëm po themi ai roboti fundor aty që e uit bimën, sepse ai roboti fundor do të marrë informacion nga sateliti, që do të mbi kokën e tij edhe mbi po themi si do të jetë moti në 15 ditë në vazhdim, sa shi do të bjerë. Pra edhe ai sillet po themi në përputhshmëri me informacionin që merr atë. Patjetër që po, janë dy situata shumë të rëndësishme që duhet i shohim, është pjesa e analizës së të dhënave, që është big data analyzing, pra se ka një mori të dhënash që të vinë. Domethënë për streset e tokës, për humiditetin, për temperaturën, pra një mori sensorësh që vetëm sjellin dhëna dhe janë software që përpunojnë këto dhëna. Dhe zakonisht këto software marrin informacionin nga fotografitë satelitore dhe nga satelitët në terren, dhe pjesa tjetër është që çfarë duhet bëjnë fermerët me këto dhëna. Për të dyja këto ka platforma për shembull WeFarm, quhet një platformë ku të gjithë fermerët, edhe shqiptarët nuk e din apo jo, që mund të futen në WeFarm dhe të pyesin direkt për problemin që kanë. Dhe me gjithë ato dhëna që ekzistojnë aktualisht në terren, ato mund të ndihmohen nga fermerët e tjerë apo nga institucione për problemin. Për shembull, nuk e di se çfarë problemi mund të kenë, po s'po mbin domatet, po themi. E ke parasysh se ti e bën këtë pyetje dhe s'po mbin domatet. Po. Do thoshin ata. Po, dhe ata japin një përgjigje bazuar në kushtet klimaterike, në variacionin e domates që ndodhet apo gjë të tilla. Geri, po sa është e prekshme kjo gjë? Sepse duhet po flasim për këto filmat. Jo, absolutisht kjo është po vërtet ka absolutisht po. Prej 2017-s, domethënë të gjitha aktualisht që çapo shikoni janë Ne pata kompanja atë që vinin vërdall vetëm, Po, ai ishte Universiteti të Anglisë që pretendon që mori 1000 hektarë në administrim dhe tha këto do ta menaxhojmë vetëm me pajisje pa asnjë njeri. Vetëm me pajisje. Po, pa asnjë njeri. Ti e kupton sa larg realitetit shqiptar jemi ndërkohë. Shiko, jemi neve që jemi pak larg botës dhe nuk është bota që është shumë në të ardhmen. Ne si më larg jemi në mesdhe, pra punë jemi mirë, jemi afër. Po, jemi larg nga realiteti që kjo është që duhet sqaruar i çikse. Çështja është që këto vegla kanë avancuar që prej 2005-s dhe shumë të tjera mbi këto po ndërtohen që do jenë faktike në 2023-shin. Dhe aktualisht të gjithë materialet që unë kam përzgjedhur janë materiale të cilat janë kryer dhe janë komerciale dhe mund të merren edhe nga një fermer shqiptar. Është vërtet. Sepse duhet imagjinojmë këtë gjë që realisht, nuk mund të jetë ose mund të mos jetë, po themi realiteti i sotëm, i asaj që ne shikojmë kur shikojmë nga xhami i makinës fushat rrotull, por ka shumë, po themi, produkte makro teknologjike nga cilat fermerët mund të përfitojnë. Informacion, njohuri, siç po thua ti, unë shikoj nga ana se si njerëzit kanë përqafuar rryma të tjera teknologjisë, WhatsApp-in apo rrjetet sociale, në këtë mënyrë edhe fermerët mund shpejt të kapin ritmin, po. Unë nuk e di se çfarë bëhet në Shqipëri për integrimin e teknologjisë në agrikulturë, por që po të kujtojmë një nga ato emisionet tona ka qenë një debat që si mund të integrojmë inxhinierët në
fushat e përditshme që na shqetësojnë. Dhe kjo është një nga ato. Për shembull, nëse do implementonim teknologjinë në agrikulturë, do kishim goxha përfitime edhe në eficiencë, edhe në kosto, edhe në konkurrencë. Si ka teknologjia edhe në fusha tjera, apo e kemi parë në miksi, na ke treguar apo domethënë nuk është një fermer shqiptar ka të pamundur konkurroj një fermer gjerman apo një fermer italian, i cili ka në dispozicion një makineri e cila ka inteligjencë artificiale dhe bën analizë, ose qoftë më të thjeshtën fare mbledh frutat. Ajo mbledh frutat 3-4 herë më shpejt se sa një fermer shqiptar. Një njeri, domethënë, nëse themi një fermer shqiptar. Ose për shembull ujit fushën 10 herë më shpejt se sa një person që do ta ujiste me nuk e di çfarë përdoren për ta ujtur. Zor. Është koha për të folur elemente teknike. Janë një element bazik, po që ky është realiteti. Kurse po të lëshosh një dron, ai mbaron punë shumë shpejt. Fantazinë tënde, por realiteti ky është. Më fal tash, nuk është fantazi se dronat po i përdoren për të bërë foto në rrugë. Ka aspekte të mira të bishtit, siç janë këto agrobizneset apo gjërat që hapen gjithandej, sepse njerëzit ndoshta mund ta përdorin edhe si pikë shitje këtë, e pa prekur nga dora robotike. Pra që është 100% e bërë nga njeriu. Po aty nuk e luan fare, ti s'ke asnjë vend për ato domethënë. Nuk e di. Dakor, mirë, ha diskutime edhe kjo temë gjithsesi. Mirë, në rregull. Kam mbetur mendje tek printimi i organeve me ind njerëzor dhe transplanti i tyre pa pasur nevojë për të pritur për Po, atëherë ekziston kjo lloj situate. Aktualisht gjendja është që po tentohet të printohet proteina, struktura proteinike. Është një kompani izraelite, më duket, të cilët kanë printuar një zemër të vogël. E kanë realizuar këtë që mund të flasim më shumë herë tjetër për printimin e organeve shumë interesante. Shumë interesante. Organ, imagjinoj që printohen sipas dëshirës. Jo, ju thoni printohen dhe unë në mend kam, ku di, printohen në 3 dimensione. Një flet të tillë, do të them si mund të quhet organ i printuar në një flet A4, por që në fakt nuk është kështu. Por pak shumë ashtu është. Gjeni shumë faleminderit. Heron Taçi, zonja zotrin, njeriu i teknologjisë këtu në Dita Jonë, ai vjen çdo të hënë dhe na informon, kapim tema ndryshme siç bëmë edhe sot. Ne do të lëvizim më tej tani për të shkuar në redaksinë e lajmeve. Shumë shpejt do të marrim që atje edhe informacionin e fundit në blokun e dytë me kolegun Erion Dushi. Patjetër, kujtojmë gjithashtu edhe pyetjen në Facebook që kemi hedhur, sepse jemi tek politika, jemi tek informacionet tona, lidhur edhe me protestën e fundit të opozitës. Pra, cili është mendimi juaj, si e komentoni ju atë, duke qenë se ishte një protestë krejtëndryshe nga ajo më parë. Kjo është fjala. Krejtëndryshe nga ajo më parë, kështu që duam të dim opinionin tuaj. Mirë, në rregull, tani qëndrojmë tek informacionet, tek politika dhe jo vetëm. Është Erion Dushi në studion e lajmeve në këtë lidhje të dytë, në fleshin e dytë informativ këtu në Dita Jonë. Erion, njëherë ty. Faleminderit. Për herë të parë në 40 vjet socialistët dhe konservatorët nuk do të përbëjnë me mazhorancë në Parlamentin Evropian, duke lënë shumicën partive popullore europiane. Liberalët dhe të gjelbrit gjithashtu patën rezultate të mira në zgjedhjet e së dielës, ndërkohë që nacionalistët arritën fitore të konsiderueshme në Itali dhe Francë. Matteo Salvini, i cili po krijon një koalicion të gjerë partish të vogla, pa të cilat nuk do të krijohet dot shumica në parlament, u shpreh se këto zgjedhje vërtetuan se Evropa po ndryshon. Me fitore doli edhe partia e hungarezit Viktor Orban, i cili u shpreh se ky është fillimi një ere të re kundër emigracionit në Union. Kryeministri Edi Rama shkroi një letër për kreun demokrat Lulzim Basha, duke përgëzuar për mënyrën e re të protestimit opozitar. Rama shkruan se kalimi nga kapsollat e Molotovët tek balona dhe dritat e celularëve ishte një hap domethënës mbrapa. Mëtej ndalet tek zgjedhjet e 30 qershorit, ku shpreh bindjen se data nuk mund të ndryshojë, por tërhiqet tek dita e hapjes së fushatës elektorale, duke e zhvendosur atë më 1 qershor. Nuk vonoi shumë reagimi i Bashës, ku tha: "Ne jemi populli i Evropës. Demokracia nuk është diçka që mund të jepet, të drejtat dhe lirit tona ne nuk i dorëzojmë." Dy të burgosur shqiptar u arratisën në mënyrë spektakolare nga një burg në kazertat e Italisë. Servis Markja, 26 vjeç dhe 28 vjeçari Adriatik Gega ishin dënuar për sekuestrim personi dhe vjedhje. Policia lokale ka angazhuar 60 agentë, të cilët po kërkojnë shqiptarët e arratisur, të cilët kanë prerë hekurat e qelisë dhe u hodhën nga dritarja. Zgjedhja e Skënder Gjinushit në kryet Akademisë së Shkencave pati edhe zëra kundër në radhët e akademikëve. E fundit është pedagogja Dhurata Shehri, ku përmes një statusi në Facebook deklaron se Gjinushi nuk ka publikuar asnjë libër shkencor që prej vitit 1992. Në një moment kur Kosova dhe Serbia kanë ngecur me dialogun, presidenti Hashim Thaçi vjen me një sfidë kur shprehet se do të jetojmë në një të ardhme të afërt në një shtet të përbashkët Kosovë dhe Shqipëri. Gjithashtu shpreh se territoret e banuara nga shqiptarët në Serbi do t'i bashkohen Kosovës.
Kaq mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erian. Okej, në rregull, mirë. Vazhdojmë për ata që mbase nuk kanë patur mundësi të ndjekin parashikimin e motit për këtë mëngjes. Kemi sërish Tanja Porin, e cila na informon jo vetëm për Shqipërinë, por mbi të gjitha edhe për Europën, për Ballkanin. Tanja, çfarë ka të veçantë? Po, Lona, një tablo shumë shkurtër e kontinentit evropian, ku kemi fokusimin në vërendsjera dhe shirave në Mezeun qendror, po ashtu edhe në Ballkan. Shumë më pak shira kemi në brigjet veriore, megjithatë të vërendsjerat janë të dëndura dhe shumë të dukshme në pjesë më të madhe të Europës, kryesisht në perëndim dhe në qendër, megjithëse rreshtet në perëndim dhe në qendër janë të pakta. Pra i gjithë aktiviteti atmosferik është spostuar në jug dhe juglindje të kontinentit. Për sa i përket temperaturave, ka patur sot një rënje të lehtë në brigjet nga perëndimi në veri, pra vetëm në brigjet veriore të kontinentit, po ashtu një rënje të lehtë ka patur në pellgun e Mezeut, pikërisht aty ku është fokusuar dhe aktiviteti maksimal atmosferik, dhe në të dy skajet jugore të kontinentit, si në Gadishullin Ibrik, por edhe në Ballkan dhe madje edhe më tej më në lindje të kontinentit evropian, vijojnë temperaturat të jenë të larta, megjithëse ka vërendsjera dhe shira në Europën juglindore, vlerat termike qëndrojnë të larta, maksimumet nuk janë më 36 apo 37 gradë Celsius, por janë të paktën 34 gradë Celsius, kjo në territorin turk dhe shumë më pak në brigjet greke, po ashtu 30 dhe në 32 gradë Celsius pritet të shënohen sot në Gadishullin, në jug të Gadishullit Iberik, ku është dhe pjesa më e favorizuar nga kushtet e motit gjatë ditës së sotme. Shkurtimisht për territorin shqiptar, gjatë gjithë ditës do të ketë kryesisht vërendsjera, do të ketë priten edhe intervalet të shkurtra me kthjellime, megjithatë shira do të jenë të dobët deri në mesditë, ku pritet një fuqizim i shirave në pjesën më të madhe të territorit shqiptar dhe gradualisht ky sistem me vërendsjera dhe me shira zhvendoset drejt zonave lindore të territorit shqiptar. Aktualisht në këtë momente pjesa më e madhe e vërendsjerave dhe shira, por në sasi të pakët, është e fokusuar në zonat perëndimore, ndërsa zonat lindore janë vetëm me vërendsjera dhe pa rreshje deri në këtë momente. Pas mesditës edhe në zonat lindore do të ketë shira. Temperaturat nuk kanë pësuar, pra janë rritur lehtë në orët e mëngjesit, një rënje të lehtë do sjell mesdita e sotme, kjo më ndihmë do jetë në zonat lindore, ndërkohë një rënje me 1-2 gradë pëson pjesa më e madhe e territorit, por është e pandijshme pasi pritet që edhe sot temperaturat të vijojnë maksimalet nga 25, për në zonat veçanta edhe 27 gradë Celsius. Ky është informacioni për kontinentin evropian, por edhe një përmbledhje e shkurtër dhe sigurisht edhe një rifreskim i gjithë informacionit për territorin shqiptar. Mirë Tanja, faleminderit për informacionet që na dhe, qoftë për Shqipërinë edhe për Ballkanin dhe Europën. Mirë, në rregull, tani është ora 7:54 minuta. Do të hedhim një vështrim dhe mbi trafik apo çfarë? Do të shikojmë, po patjetër shikojmë si është trafiku në këtë moment në kryeqytet zonë Zotëri. Siç parashikohet, ka vonesa, shikojmë ardhja nga Kamza drejt qytetit Tiranës është tmerrsisht e ngadalt. Do të keni një pritje të gjatë atje pranë që nga lumi Tiranës deri në prekjen me autostradën Tiranë-Durrës, pra është tepër e ngadalt. Shikojmë pastaj brenda në kryeqytet ka vonesa në rrugën Teodor Keko, unaza e re pra është e ngarkuar në një pjesë të mirë të saj, do të keni pritje pra në semaforët, si shikojmë me Vishnjë, gjithashtu hyrja në Tiranë pra është në Vishnjë, kjo tregon se mjetet lëvizin mjaft ngadalë atje. Shikojmë që gjithashtu hyrja dhe dalja drejt kombinatit është shumë e ngarkuar, dhe mos ardhja në Tiranë pra nga kombinati do të duhet prisni edhe të llogarisni kohë, pra se do të jetë e ngadalë zonë Zotëri. Gjithashtu shohim se vajtja në Ysperish pra për shkak të kësaj rruga Besim Alla që kryqëzohet me rrugën e Kavajës ka ngarkesë për shkak të kësaj të dytës. Dritan Hoxha paraqitet jo keq në këto momente, gjithashtu shikojmë se ka ngarkesë në rrugën Don Bosco dhe në rrugën Lord Byron në zonën e Laprakës atje. Rruga tani edhe Zoguzi pra rrethrrotullimi Zoguzi ka ngarkesë në të dy anët, rruga Muhamet Gjollesha është e ngarkuar gjithashtu në daljen drejt Zoguzi, unasa e sipërme, rruga Asim Vokshi drejt stacionit trenit dhe rruga Feri Xhajko më tej gjithashtu kanë ngarkesa të mëdha. Këto ndikojnë edhe rrugën Siri Kodra, është një shkollon pra e rrugës Siri Kodra dhe rrugën e barikadave gjithashtu në të dyja drejtimet për shkak të ngarkesës që mbart unaza. Shikojmë se rruga e Dibrës ka vonesat e saj të
zakonshme në pjesën ku vjen drejt sheshit Skënderbej pra nga Selvia e poshtë, po gjithashtu edhe sipër nëse shikojmë tek zona e Medresës dhe lart tek qendra spitalore universitare Nën Tereza, edhe në tutje, po të shikoni nga semafori që ndodhet tek poliklinika numër 10 deri poshtë rruga e Dibrës është tetë e ngarkuar. Të ngarkuara siç shihen janë rruga Kongresi Manastirit, kjo është ku ndodhet edhe spitali pediatrik, pra shumë e ngarkuar kjo rrugë në këtë moment, siç mund ta shikojmë. Nëse mund ta shmangni Kongresin Manastirit, bëni kështu dhe mos kaloni andej. Gjithashtu shikojmë rruga Bardyl është shumë e ngarkuar, gjithashtu rruga Hoxha Tasim dhe Unaza në të dyja drejtimet ku shkon tek Bryli. Kjo ngarkon shumë edhe zonën e maternitetit Koço Grozheni, po ta shikojmë atje. Pra gjithë kjo zonë lindore e kryeqytetit edhe Alitemi shikojmë që ka ngarkesë. Bulevardi Jeanne d'Arc paraqitet i ngarkuar nga kryqëzimi me rrugën e Elbasanit deri tek Ministria e Jashtme praktikisht, dhe rruga e Elbasanit gjithashtu ka pritjen e saj duke nisur që nga qyteti Studenti dhe zona e varrezave të dëshmorëve deri në daljen e saj tek Unaza është e ngarkuar. Gjithashtu e ngarkuar rruga Abdyl Frashi, pra vajtja nga sheshi Wilson tek Presidenca, kështu që zonja e Zotërim për ta përmbledhur është një ditë me shi e hënë në Tiranë dhe siç mund ta parashikoni edhe vetë trafiku është tetë i ngarkuar. Natyrisht është ora 8, kështu që besoj që është arsyeja, është një kohë me shi dhe përgatituni për një trafik të rënduar siç ndodh për herë në kryeqytet. Mirë, marrim të tjera informacione, lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi atje Kris Martiron për të tjera nga sporti. Kris, linja për ty. Eliz Bakaj është kampioni kupës në Bielorusi. Ish futbollisti i njësër klubesh shqiptare ngriti lart trofeun me skuadrën e tij Shakhtar Soligorski, që mundi në finale rivalet e Vitebskit me rezultatin 2-0 dhe u rikthyet tek ky trofe pas plot 5 vitesh. Një tjetër sukses për ish sulmuesin e përfaqësueses që po bën paraqitje mjaft të mira në këtë fillim sezoni në kampionatin bielorus, atje ku ka gjetur 3 herë edhe rrugën e rrjetës. Sezon historik për Atalantën e Gjimshitit dhe Berishës, që e mbylli kampionatin në vendin e tretë dhe u kualifikua në grupet e Champions League. Skuadra e trajnerit Gasperini mundi 3-1 Sassuolon, duke i dhënë fund një sezoni të jashtëzakonshëm atje ku mbërriti deri në finalen e kupës. Nga ana tjetër, Inter ja doli mes drithërimave të kualifikohet për në Champions si e katërta më e mirë. Zikaltrit mundën 2-1 Empolin e mbrojtësit Federik Veseli, duke i dërguar këta të fundit në serin B. Fitoria Inter shpëtoi gjithashtu Fiorentinën dhe Genoa nga rënja, me skuadrat që u ndalën në barazim pa gola. Nga drama e javës së fundit ishte Milan skuadra që e pësoi, duke mbetur jashtë zonës së Champions, edhe pse fituan përballë Spal, ku që zinte mbyllën sezonin me një tjetër dështim pasi kualifikimi mund të sigurojë vetëm nga një ndalese Inter. Këto kanë qenë zhvillime të shkurtë edhe për këtë hapësirë të dy sportive. Faleminderit Kristi. Super. Ja ku marrëm vesh edhe këtë zonjë Zotrin të fundit nga sporti, pra është koha tani për të parë imazhet e kësaj fundjavë. Ne do të themi këtu bashkë me producentin e politikës këtu në dyshinen Merita Hakla do të jetë me ne për të folur pak për çfarë kjo javë politike mund të sjellë, ndoshta një fund të kësaj krize, ndoshta një hapje të fushatës për socialistëve siç kanë paralajmëruar. Kush e merr vesh? Po, ka shumë për të komentuar, për të hamendësuar, po që gjithsesi shpresojmë që gjërat shkojnë në mënyrë sa më pozitive, por ne do bëjmë analizën tonë këtu në Dita Jonë. Kthehemi pas pak.
Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, zonë zotrin tani bashkë me Merita Hakle këtu për të folur për politikën e kësaj jave. Merita, mirëmëngjes, mirë se ka. Mirëmëngjes. Okej, vim më mbas një fundjavë ku kuptohet e shtuna ka qenë aksioni kryesor dhe vëmendja e të gjithëve. Një protestë që duk krejt ndryshe të paktën nga ajo kur ishte një javë më parë, si ishte me distanca, të paktën e parafundit le të themi kështu. Përse kjo tërheqje mbrapa nuk pam as molotov, nuk pam as sulmoheshe policia, si do ta komentoje këtë strategji të zgjedhur nga opozita tani më? Me 16 shkurt, kur Partia Demokratike nisi protestat, radikalizoi me aktin ekstrem të djegjes së mandateve me 21 shkurt. Dhe në vijim kemi pasur një ndryshim edhe të qasjes së partnerëve ndërkombëtar e lidhur me kauzën e Partisë Demokratike. Duke pasur parasysh që në fillim ishin kategorikisht kundër mënyrës se si po protestoi, kategorikisht kundër aktit ekstrem të djegjes së mandateve dhe në deklarata të vazhdueshme që në çdo rast zgjedhjet e 30 qershorit do të njiheshin me ose pa opozitën, sot kemi një ndryshim të artikulimit të partnerëve ndërkombëtar, eksponentëve të Partisë Popullore Europiane kryesisht në Parlamentin Europian, në Bashkimin Europian, lidhur me protestën e opozitës. Tashmë jemi në fazën kur kemi një thirrje ndaj të dy palëve që të përfshihen në proces të përbashkës zgjedhor, madje kemi arritur edhe në pikën ku dy përfaqësuesit e CDU-s dhe CSU-s, Schmidt dhe Vadeful, nuk e kanë konsideruar mos si tabu mundësinë e shtyrjes së datës së zgjedhjeve, apo qoftë edhe diskutimin në tryezë pa kushte edhe të mundësisë për tërheqjen e kryeministrit Rama në prag të organizimit të proceseve zgjedhore. Duke qenë në këtë pikë dhe duke qenë se Partia Demokratike ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme një reagim ndërkombëtar që i afrohet edhe qasjes së saj, dhe duke qenë se thirrja e dy gjermanëve ishte kundër protestave të dhunshme, po dhe thirrjeve të vazhdueshme, qoftë edhe të ambasadave këtu që zëri i opozitës do të dëgjohet, po jo duke ushtruar dhunë mbi institucione, duke dëmtuar pronën publike dhe duke shkelur ligjin, atëherë Partia Demokratike ju përgjigj duke ju dhënë një protestë paqësore. Duhet të theksoj që po të shifje edhe reagimet para protestës të përfaqësive diplomatike të OSBE-s, të Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës ishin në ndjeshmë më të balancuara se më të mëparshmet. Thirrja ishte e ekuilibruar ndaj të dy palëve që të mos përdoret dhuna nga protestuesit dhe policia të mos e teprojë me përgjigjen e saj ndaj tyre. Çfarë mund të shkaktoj kjo protestë, po themi, në qëndrimin e palëve, sepse këto pritet që fillojnë të shihen sot, si ditë e hënë, nuk ka patur në një reagim sepse ishte e shtunë mbrëma dhe pastaj ditë e diel, por po themi, kjo protestë i ndryshon gjërat. Si i ndryshon gjërat? Reagimet paktën nga ana e ndërkombëtarëve nuk do kishim, pasi janë thellësisht të përfshirë në zgjedhjet në zgjedhjet europiane këtë fundjavë. Kemi vetëm reagime të vazhdueshme nga ana e kryeministrit Rama, të cilat nuk kanë asnjë ndryshim në thelb, pavarësisht se sasia e letrave tashmë ka arritur në 5. Dhe duket sikur kryeministri Rama po e kërkon të kthej si objekt të diskutimit sasinë e letrave dhe jo ato çfarë kryeministri Rama mund të ofrojë në këtë pikë lidhur me opozitën. Nuk ka asnjë ndryshim në qasjen e kryeministrit Rama ndaj opozitës, përveç ftesës për të ulur në dialog, por për të mos ndryshuar asnjë gjë tek kërkesat që opozita ka. Pra, zgjedhjet nuk shtyhen dhe kryeministri Rama nuk tërhiqet. Dhe nga gjuha e kryeministrit Rama në letra është një gjuhë që le të themi është denigruese ndaj opozitës, ndaj kryetarit të opozitës, e ul vlerën e tij në sy të opinionit publik dhe duket sikur kryeministri Rama në vend që le të themi ta shohë si përballë zotin Basha si personin me të cilin do dialogoj në një tryezë, si dy protagonistët e politikës, duket sikur po e thret një fëmijë në tavolinë për të ulur, për të diskutuar dhe për ta shpëtuar atë fëmijën nga ajo çfarë e pret në të ardhmen. Nuk është si një, unë jam mësuar për shembull kur ishte zoti Berisha kryeministër dhe kryetar opozite
zoti Rama, zoti Berisha ja rriste vlerën kundërshtarit politik. Pavarësisht mënyrës, shpesh herë, domethënë ishte fitonte zoti Berisha pasi kutitë e votimit, po themi në kauzën më të fortë të Partisë Socialiste, hapjen e kutive të votimit nuk e fitoi Partia Socialiste edhe me grevë urie për shkak të një vendimi gjykate që më pas u reflektua si mundësi me ndryshime në kodet zgjedhore. Ne përmendëm edhe javën e shkuar që u fut më vonë në kodin zgjedhor çfarë quhet provë që mund na çojë në hapjen e kutive të votimit, ndërkohë që më herë gjykata ka vendosur për një rezultat të caktuar. Pra e kisha fjalën që nëse lideri i mazhorancës nuk e afron me një vlerë të caktuar, le të themi edhe si përfaqësues të pakicës, por duke I dhënë peshën e duhur dhe liderit të opozitës, krijon një mundësi tjetër. Vetë elektorati, liderit të opozitës nuk e kërkon këtë marrëveshje më me zotin Rama. Do të rri aty në rrugë, do të protestoj. Dhe jemi në fazën kur, ndryshe nga 2 vite më përpara, për shembull, është vetë elektorati që po dikton edhe lëvizjet e kryetarit të opozitës. Dhe ndoshta kjo nuk ka ndodhur në politikën shqiptare, të paktën, domethënë për 2 dekadat e fundit, le ta themi. Pse? Sepse sa herë shifet mundësia për t'u afruar drejt një marrëveshje, është vetë elektorati, janë vetë eksponentët që kanë një ndikim në opinionin publik apo opinion bërës apo edhe politikan që I druhen një marrëveshje që nuk do të fitonte atë çfarë është kjo për shkak të marrëveshjes së 17 sepse mund të lexojnë këtë edhe shqetësimin e atyre që po themi I përkushtojnë kohën e vet, energjinë e tyre, që nuk duan që në fund fare Lulzim Basha takojë Edi Ramën edhe bëjnë 2 orë muhabet në një dhomë të mbyllur dhe pastaj të dalin dhe thonë që por të paktën deri tani Lulzim Basha po tregon që kësaj here po dëgjon atë çfarë kërkon. Megjithatë edhe elektorati ka ndryshuar. Nëse në 2017 kërkohej një zgjidhje, prit si do dali, mendohej si do dilet nga kjo. Po, nëse në 2017 mendohej edhe nga njerëzit, edhe nga struktura, si do dilet nga kjo, çfarë do bëj Lulzim Basha, tani duket sikur janë të gjithë bashkë me Lulzim Bashën, po, për të parë se si do të shkohet kësaj. Por duke qartë që nëse më përpara kanë qenë të ndarë, nëse Partia Demokratike I bojkoton ose jo zgjedhjet, gjë që dukej totalisht e pakonceptueshme dikur për Partinë Demokratike, tashmë po bëhet si një fakt I pranueshëm edhe nga brenda Partisë Demokratike që po, zgjedhjet mund të mos përfshihesh në një palë zgjedhje, por më tepër kur kundërshtari nuk ka pranuar asnjë gjë nga kritika që janë bërë zgjedhjeve, të cilat nuk janë kritika që vinë vetëm së brendshmi, janë kritika që vinë edhe së jashtmi, nga prania e krimit në zgjedhje, po edhe prania e krimit në aktiviteti I tij kriminal është rritur, qoftë në I strukturuar kriminal, po edhe në drogat e forta. Vërtet është luftuar, për shembull nuk kemi mbjelljen e kanabisit në nivele të caktuara, por drogat e forta sipas raporteve ndërkombëtare vazhdojnë të jenë problem jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e Bashkimit Evropian. E parë nga ky kundërvështrim që ti analizove me shumë të drejtë, duket sikur palët janë gjithnjë më larg një marrëveshje, sepse nëse vërtet Rama ka bërë 5 letrat, por duket jo kaq I sinqert dhe jo kaq me qëllimin e mirë për ta afruar kundërshtarin drejt vetes, ndërkohë kemi Bashën I cili është në pensionin e të tive që ndoshta I trëmbet dhe duket pak I nguruar për të ulur në tryezë me Ramën. Pra, duket gati si I pamundur tani më marrëveshja, edhe pse artikulohet dhe kërkohet edhe nga ndërkombëtarët gjithashtu. E shikon vërtet të vështirë tani më, duket pak larg dhe mbase shtyrja e zgjedhjeve mund të kishte qenë ndoshta një opsion gjithnjë më I mundur? Duke qenë se po shkojmë në një palë zgjedhje ku alternativat janë të pakta për të zgjedhur. Po kishim zonjën Kumbaro para 3 ditësh në studion tonë dhe kur e pyetëm në qarkun e Gjirokastrës që kishte 7 bashki, në sa ka garë, 2 kishin garë dhe të tjerat ishin pa garë. Nuk dëgjojmë se, domethënë nuk merremi më se kush janë kandidatët. Kush janë kandidatët, cilat janë alternativat e tyre. Askush nuk është në diskutimin publik kjo pjesë. Siç është rutinë. Po s'ka filluar fushata. Po, mund ta them, por ne dikur kemi filluar fushatën ndjeshëm më përpara. Ka vetëm një gjë që më shqetëson atë që ti thua. Unë ndjem shpesh mirë kjo protestë opozitës ditën e shtunë. Jo vetëm që ishte paqësore,
sepse ka pasur edhe të tjera paqësorë, mbaj mend ato 2 vjet më parë. Po kjo ishte një protestë ndryshe edhe nga ato. Se unë mbaj mend të ngarkuara me burra. Po themi ato protesta të ardhur nga qytete të ndryshme. Këtu kishte zonja, kishte vajza të reja, kishte një tjetër frym komplet, ishte shumë më qytetare, edhe në skenografinë dhe gjërat që u prodhuan, ato lanternat që u ngritën me dritat dhe me këto gjërat. Kemi thënë këtu në studio, kemi thënë, nuk mund të ketë protesta të tilla me koreografi sepse këto janë të tilla që t'japin simbolik dhe mbyllin gojën atyre që të quajnë shpellar, atyre që të quajnë të pakvendur, atyre që të quajnë ke parasysh gjithmonë ka pasur një kundërreagim, thonë shkeni me qytetin pse s'ju pëlqen dhe i kanë pikturuar demokratët si të pa civilizuar në mënyrën se si ata protestojnë. Tani s'kan kohë të thonë për këtë dhe kjo i lejon që të përçojnë mesazhe. Doja ta nënvizoja këtë që kjo protestë ka qenë realisht një jo vetëm surprizë, por edhe e mirë. Po të shohim në pamje që ne po transmetojmë, është një protestë ku janë rikthyer flamujt amerikan, flamujt e Bashkimit Evropian dhe flamujt gjerman. Kanë munguar në protestat e para. Kanë munguar në protestat e para dhe është e vërtet kjo që sapo konstatove, ishte një protestë që do të ishte shumë normale, mund të bëheshin çdo ditë dhe asgjë nuk do ndodhte, por sa do të dëgjohej në këto 3 muaj zëri i opozitës nëse protestat do kishin qenë në këtë mënyrë. Nuk e di, unë mendoj që nëse nuk do të ndihej një lloj presioni, një lloj shqetësimi që shiko presioni i opozitës për të shkuar drejt përplasjes civile, sepse kemi pasur artikulime shumë të forta. Demonstrimet me Molotov, me situata të tilla që i pararëndin një situatë të tillë drejt 30 qershorit, kanë qenë një kamban besoj për ndërkombëtarët në radhë të parë, pasi e shohim që së brendshmi nuk është se ka të paktën nga letrat e kryeministrit. Kemi një radikalizim të aksionit të presidentit Meta, i cili ka përhapur edhe idenë dhe juristët janë të ndarë nëse ai mund ta shtyjë edhe një anshëm datën e zgjedhjeve apo jo pas disa hendeqeve, le të themi, që mund të ketë në nenët përkatëse të kodit zgjedhor që referojnë tek zgjedhjet për pushtetin vendor dhe për kandidatët. Ne kishim juristin Jordan Daci në studio para disa ditësh, pra ditën kur presidenti Meta po thoshte nëse do të kishte një marrëveshje politike mund të shtynte datën e zgjedhjeve dhe a mund të shtyhej kjo për 10 gushtit, për 10 gushtit, kur përfundon mandati 4 vjeçar i bashkiakëve dhe ai solli në vëmendje në fakt që Neni nuk flet fiks për mandat në ditën e 4 të përfundimit, por brenda vitit dhe do të thotë që ishte një mundësi që nëse presidenti mund të vepronte, sado që do të ishte shumë e vështirë se duke si një pozicionim pro-opozitës qartazi i presidentit të Republikës dhe kundër mazhorancës, pra bie ajo e unitetit të popullit, atëherë, por diskutimet janë. Dhe fakti që ne po shkojmë në diskutime të ndryshme dhe mund të elaborojmë zgjidhje nga më të ndryshmet dhe eksplorimet e tjera ligjore që mund të përmirësojnë edhe kuadrin ligjor në të ardhmen, janë në tryezë dhe mund të diskutohen për vazhdimsi. Më vëmendje nga shtëpia të intervistën në Jordan Dacet, po shija pikërisht atë që sapo citove, po do të pyesë çfarë mund ndodhi këtë javë? Kush mendon se mund të ndërhyjë, nga kush pritet një hap? E shikojmë letrat janë bërë tani rutinë dhe realisht sa më shumë aq më pak vlerë sepse ka një përsëritje të lodhshme, po themi duke lexuar letrat gjejmë vetëm data 30 qershor, çfarë është thënë me një sy të shpejtë, por jo se sjellin diçka të re të paktën. Ideja është këtu në momentin që se këtu luftohet edhe për opinionin publik, se çfarë opinioni publik, edhe le ta themi ka njerëz që janë as demokrat, as socialist, janë vetëm të baraz larguar apo që nuk i preferojnë asnjërin forcë po njësoj. E megjithatë që këta bëjnë ata që ndajnë, herë votojnë andej, herë votojnë tej. Çfarë mendon se këta duhet të shohin? Apo s'është askush duke menduar për elektoratin gri? Besoj ata do jenë në pritje. Këta janë pjesa më indiferente. Dhe do jenë në pritje se si do të shkojnë gjërat. Po sigurisht nuk është në pozitë të mirë as kryeministri Rama që do të shkojë në zgjedhjet e 30 qershorit, sigurisht që duhet të bëjë të gjitha llogaritë dhe kryetari i opozitës se si do të shkojë, pasi nëse në fund të muajit dhe në fillim, pra me 1 qershor, le të themi jemi në fushat zgjedhore, atëherë presim për të parë çfarë do të ndodhë. Sigurisht janë edhe disa ditë
dhe disa javë, të cilat pritet të jenë vendimtare, pritet të jetë me shumë kërshëri, cili do të jetë reagimi ndërkombëtarëve, sado që tani po shkojmë drejt ndërtimit të institucioneve të reja, do të kemi përfaqësues të tjerë që do kenë vëmendjen e tyre ndaj Shqipërisë, nuk do të kemi reporterë që kemi pasur dikur, zotë Fleckenstein, nuk është më. Ndryshojnë shumë gjëra dhe ndryshon dhe perceptimi i njerëzve se si do ta krijojnë, por ndërsa në Shqipëri afatet ngushtohen, presim për të parë, duket çdo gjë shumë e paqartë dhe cili do të jetë ndikimi. Ne jemi mësuar gjithmonë që në javët e fundit është të zgjidhur gjithçka. Presim për të parë se çfarë mund të zgjidhet dhe a do të zgjidhet diçka ndryshe këtë herë se sa herët e shkuara. Opozita duket e vendosur mos të përsëritur veten që tërhiqet. Vërtet. Merita, për te që intereson opozitës dhe për te që intereson Lul Banshës, Edi Ramës, Monika Kryemani, ka ndonjë shans nga gjithë kjo gurgule populli, po themi publiku shqiptar, përfitoj diçka pozitive, pra disa ndryshime të cilat realisht do të ndikonin për te interesave të tre partive kryesore në mënyrë ndryshimet pozitive që do t'i përfitonte publiku sipas meje do t'ishin nëse palët vërtet do t'uleshim me një seriozitet maksimal për të parë nga pika e parë tek e fundit çfarë duhet ndryshuar. Është folur jo vetëm këto 3 muaj, është folur në mënyrë të vazhdueshme që kur ndryshohej kushtetuta për drejtësinë, a është zhbalancuar vërtet kushtetuta, pushtetet, si funksionojnë, a duhet ripar me që ne kemi ndërhyrë disa herë. Mund të shihej që aty, çfarë mund të përmirësohet, çfarë mund të marrëveshja e 2017-s ka pasur marrëveshje kushtetuese, kod zgjedhor, marrëveshje për të ndryshuar mënyrën se si bëhen prokurimet publike. Ka qenë një marrëveshje në thelb pozitive, por asgjë nuk u bë për të vazhduar dhe edhe për të bërë. Dhe nëse bëhet edhe me një debat të hapur publik, duke përfshirë akademik, përfaqësues që le të themi janë ekspert në fushat e tyre dhe janë deri diku edhe të ftohtë nga anët politike. Pra për të bërë vërtet një diçka që vendi ka nevojë. Sigurisht që kjo do të marrë një kohë të gjatë për të bërë, por ama do sillte diçka ndryshe. Zoti Basha përmend referendumet. Ne kemi një ligj për referendumet që është komplet jo funksional. Është komplet vetëm për referendumet. Shkruar enkas dhe enkas nuk është ndryshuar kurrë. Nga sa është ndryshuar kodi zgjedhor, pjesa e referendumeve s'është prekur kurrë. Sepse pastaj populli do të kërkojë të shprehë për çdo gjë. Po nëse kjo do të bëhet, unë nuk besoj se për çdo gjë mund të bëhet një referendum, sepse ne nuk jemi shoqëri që jemi mësuar me këtë kulturë, por të krijohen mundësi që për çështje të caktuara të rëndësishme, pse jo mos vendosin qytetarët. Po, do të ishte keq. Megjithatë, keni parasysh që kemi një javë që na pret edhe kjo e ngjeshur apo jo me aktivitet? Kemi edhe protestën e 31. Po, kemi hapjen e fushatës me 1 qershor. Ka vërtet zhvillime, do të shikojmë se si do të shkojë. Gjithsesi ne do të jemi këtu për t'ju informuar. Faleminderit. Okej, mirë, tani shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi ndjekim sërish kalendarin datës sot dhe më pas do të jemi me riondushim për tjetër një vështrim të shpejtë në rrjetet sociale dhe jemi në pritje të zotit Dashej po këtu në studion tonë. 927 vdiq Simeoni i Madh, udhëheqësi i parë bullgar i shpallur perandor. Në vitin 904 Simeoni pushton Vlorën, Himarën dhe Butrintin. Bullgarët ushtrinë më në veri, pushtuan rreth 30 kështjella, por Durrësin dhe Shkodrën nuk i morën dot. 1703, Car Pietri i Madh themelon qytetin e Shën Petersburg. Në vitin 1924, qytetit do t'i jepej emrin Leningrad dhe pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik do të rimerte përsëri emrin Shën Petersburg. 1840, unda nga jeta Niccolo Paganini, violinist dhe kompozitor italian, një nga më të mëdhenjtë të gjitha kohrave. 1922, lindi aktori amerikan Christopher Lee. Ai u bë i famshëm me rolin e tij në filmin Dracula. 1923, lindi Henry Kissinger, politikan amerikan dhe fitues i çmimit Nobel për paqen. 1930, hapet për publiku ndërtesa Chrysler në New York, struktura më e lartë e bërë nga dora e njeriut deri në atë kohë 319 metra e lartë. 1937, në Kaliforni, ura Golden Gate hapet për trafikun e këmbësorëve, duke krijuar një lidhje me San Franciscos dhe Kontes Marin.
1970, lindi aktori britanik i teatrit dhe filmit Joseph Fiennes. Ai më së shumti njihet për interpretimin e tij në filmin Shakespeare in Love në vitin 1998. 1971, lindi në Londër Paul Bettany, aktor britanik. Ai ndër të tjera ka interpretuar në të gjitha edicionet e serialit Iron Man. 1999, gjykata OKB-s mbi krimet e luftës në Hag konfirmoi se ka paditur presidentin jugosllav Slobodan Milošević si kriminal lufte. 2003, unda nga jeta në Rom, Luciano Berio, kompozitor italian, një nga më të mëdhenjt në Evropë dhe pionier i muzikës elektronike. Okej, ja ku jemi sërish së bashku, tani është momenti i rrjeteve sociale, ka qenë një fundjavë me aktivitet politik, kështu që besoj Erioni ka se çfarë na thotë dhe çfarë na komentoi apo jo, ëh? Ka qenë një fundjavë me zgjedhje europiane, ka qenë një fundjavë me protesta në Shqipëri, ka pasur reagime të shumta për çështjen e protestave, madje demokratët kanë qenë të angazhuar në rrjetet sociale, duke dashur të sjellin në vëmendje qoftë edhe me video të gjithë strukturën e mundshme të asaj proteste që dukej sikur ishte e varfër apo ishte e vakët, por në faktikisht sipas tyre dhe videove që ata kanë dashur të ilustrojnë pjesëmarrjen e madhe, duket që ka pasur mbështetje të gjerë. Kështu që do ndalemi fillimisht tek një postim i fundit i kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ndër të tjera ndoshta ka dashur që të jap një përgjigje dhe letrës së 5 të kryeministrit Rama, teksa shkruan se shqiptarët nuk do të pranojnë kurrë më paligjshmërinë në një qeverie të dalë nga zgjedhjet e faktuara të vjedhura. Tani është koha për zgjidhjen politike, thot ai, largimin e Deramës, qeveri tranzitore, zgjedhje të lira dhe të ndershme, duke shoqëruar këtë me sloganin Shqipëria si Europa. Por meqense jemi tek Lulzim Basha, ndoshta ti Blen mund t'i bashkohesh këtij konstatimi tim, po shihnim në parrullat e mëdha në sloganet ku shkruaj Rama ik dhe poshtë ishte Rama go. Mos duhet t'i japim një këshill demokratëve dhe t'i themi që Rama go nuk ka kuptimin e Rama ik, por është një shtytje që vazhdon përpara se ti je në rregull me këtë gjë. Rama live, ndoshta? Rama live, Rama out. Okej. Ka forma. Po, e di ai se qa po i thonë. Edhe prandaj ai vazhdon dhe shkrua letra të stërgjata, le të themi, ku përveç se fshikullimeve dhe kritikave të shumta që i bën Kreu Demokrat, pati në këtë të fundit edhe disa ëmbëlsira të vogla kur i referohet protestës, që thotë është gjë e mirë, që protesta juaj nga dhun ka shkuar tani më tek dritat e celularëve apo tek ata që ngrihen në ajër, por nuk ka harruar në asnjë moment të thotë më tutje se mos mendoni ju lutem për asnjë çast se 30 qershori nuk do të vijë apo do të kaloj pas zgjedhje. Një dritë shkurtësi e tillë nuk mund t'i lejohet udhëheqësit tuaj të currufjasur, këto janë fjalë tipike të zotit Rama, i cili zhubravitet pa pushim nga mlefi i patretshëm, kysh prejikjes nga pushteti me 1 milion shpulla dhe të sfilitet për ditë nga tmerri pangushëllueshëm i trokitjes së drejtësisë në derë. Po kjo s'ka si t'ju falet juve që të nesërmen e 30 qershorit do të gjykoheni nga ndjekësit tuaj përse si ka mundësi që i dorëzuat pa betejë elektorale tërë bashkitë të Shqipërisë, duke thënë kështu që gjërat vazhdojnë dhe në fund bën atë lajmërimin e madh që tani më hapja e fushatës së socialistëve, meqense do të përkonte me datën e protestës së radhës së demokratëve, nuk do të bëhet, por do të shtyhet me datën 1 qershor, për të thënë kështu që është një fillim i ri ndoshta me datën 1 qershor me festën e fëmijëve, nuk e dim, le të shohim se çfarë do të ndodhë. Zhvendosim me të, mbetemi gjithmonë tek atmosfera e protestës dhe reagimet e ndryshme në lidhje me të. Taulant Balla ka dashur të citojë një prej deputetëve gjerman, sikurse është Nikolas Lobel, dhe ai referohet se është shprehur totalisht kundër çdo shkelje të kushtetutës së Shqipërisë për idenë e shtyrjes së zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Kujtojmë këtu thirrjen e 2 deputetëve të tjerë të CDU-s, CSU-s, të cilët thonë se janë gatshëm të ndërmjetësojnë dialogun dhe ndoshta një shtyrje e zgjedhjeve do të ishte e pranueshme në këtë situata. Mbetemi te kjo që thot zoti Balla dhe e citojmë atë sikurse është. Ecim më tutje me postimet për të parë reagimin e pjesës tjetër të palëve opozitare dhe për të sjell atë që ka dashur të shkruaj Petrit Vasili, sikurse gjithmonë përdor sarkazmin e tij dhe kësaj radhe ai ka dashur të sjell shembullin e ministres së Meksikës teksa dorëhiqet dhe më tej shkruan që të njëjtën gjë ka ndjekur edhe kryeministri Kurz në Austri apo May në Britaninë e Madhe. Por pse është tërhequr sipas tij ministri i bujqësisë?
Josefa González Blanco Ortiz Menja, si pas zotit Vasili, ministre mjedisit dhe burimeve natyrore të Meksikës, dha dorëheqjen pasi ajo kishte shkaktuar një vonesë për udhëtarët që udhtonin në aeroplanin ku ishte dhe ekuipazhi i saj. Dhe në fund ajo thotë që nuk ka asnjë justifikim, askush nuk duhet ketë privilegje dhe përfitimet e një personi, madje edhe në kryerjen e detyrave të veta, nuk mund të jetë mbi mirëqenien e shumicës, duke thënë kështu që Rama Go të aktualizohet edhe në Shqipëri. Shkojmë tutje, ju lutem, më ndiqni, ka një reagim nga Lulzim Basha për ato zgjedhjet e famshme të dieshme në Parlamentin Evropian. Kujtoi edhe një herë që Partitë Popullore Evropiane ishin fituese të zgjedhjeve, por nuk mund të bëjnë dot shumicën dhe do i duhet bashkëpunim në këtë radhë edhe me palët të tjera, sikurse janë edhe partitë e vogla. Duhet kujtojmë këtu një rritje të popularitetit të madh në këto zgjedhje për Matteo Salvini, kaq i kritikuar kohët e fundit, Marine Le Pen dhe Viktor Orban, që duan të sjellin një herë të re kundër emigracionit në Bashkimin Evropian. Lulzim Basha shkrua ndër të tjera lajmin e mirë që ndodh për shqiptarët. Sapo urova në telefon thot ai eurodeputetën e parë shqiptare suedeze Narba Kokalari, që u konfirmua si fituesja e mandatit e eurodeputetes për partinë e moderatëve suedez, si motrës tonë në Partitë Popullore Europiane. Dua po kështu thot ai t'ju falenderoj me mirënjohjen e emrit tim dhe të Partisë Demokratike, të gjithë ju bashkëdhetar të nderuar në vendet e Bashkimit Evropian, që me votën tuaj për partitë si motra të Partisë Demokratike rikonfirmuat Partinë Popullore Europiane si forcën e parë politike në parlament. Kjo ishte diçka që i kanë shkuar pas edhe emra të tjerë të opozitës, sikurse ishte Astrid Patozi, madje ka pasur edhe përgjigje të Le Pen, por njëkohësisht dhe Matteo Salvini, që falenderonin mbështetësit e tyre në këto zgjedhje që bën të mundur gjithçka që ishte e mundur, por do ta mbyllim këtu këtë pjesë të rrjeteve sociale për të thënë që këto ishin dy lajmet kryesore që mund të përcjellen. Bravo, pra kemi Kokalarit. Arba Kokalari, pra një eurodeputete tani më. Okej, në rregull. Erion, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Erion duhet të zotrim me raportin nga mediat sociale, pra dhe gjithçka që ka ndodhur atje dhe që është postuar. Ne do të kemi zotin Dashamir Shej këtu në studio për të folur me të mbi aksionin opozitare, mbi çfarë pritet që të ndodhi tani pas kësaj proteste të ditës shtunë, pas kësaj ndërprerje shumë të shkurtër, do të jemi së bashku në bisedë. Rikthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin a dy CNN Zonë Zotrin, tani për një bisedë me zotin Dashamir Shej, i cili na bashkohet për herë të parë në Dita Jonë. Mirë se keni ardhur në studio. Faleminderit. Me zotin Shej flasim sot për aksionin opozitar dhe mbi çfarë pritet që të ndodhi në këto ditë në vazhdim. Si do ta gjykoni se i ndryshon gjërat, zoti Shej, protesta e ditës së shtunë, e cila do të thënë ishte cilësisht dhe në formë ndryshe nga ato të mëparshme? Tani një mesazhi kryesor që erdhi nga protesta është që ky popull ka vendosur të rezistojë. Se u bëra 5-6, ti lëm ato ndërmjetmet se bëhen me militante. Kjo është e parë dhe shumë pozitive. E dyta është që ishte masive, shumë masive dhe kualiteti i pjesëmarrësve ishte më i lartë. Do të pa shumë njerëz që ishin nga Tirana kanë rrallë, domethënë. Ajo ideja që këto protestuesit vinë me autobus nga Kavaja dhe nga Lezhë nuk qëndron më. Ka prej atyre dhe mirë se të vinë, kryeqyteti është të gjithëve, është protestë kombëtare, por domethënë fillon dominant. E fundit fare për cilën shpeshherë jemi akuzuar dhe me pa drejt, unë se kam pranuar ndonjëherë, është që do ketë dhunë, pse ka dhunë, shpëndon me dhunë, ku do na çojë dhunë, në fakt as dhunë as gjë s'pati fare, më paqësore se kaq unë gjykoj që ditën që pasaj bën më mirë bëjmë një manifestim kulturale, të rresim një këngëtar dhe mbledhëm prapë shqiptarët. Por një protest tregon me gjithmonë edhe forcën edhe konsistencën e vetë, kur i ka rradhët e shtrënguar, kur nuk e trembas policia. Edhe kjo është e rëndësishme një protestë politike, po flasim për protesta që pretendojnë të ndrojnë pushtetet, të rrëzojnë pushtetet. Kështu që e gjykoj shumë pozitive. A kjo pikpamje që na ka dhënë, si të thosh, të drejtën të gjykojmë për një stap më teshëm të kësaj situate. Do të bëhet një protestë tjetër. Do të spostojmë të mos bëhet në një ditë me të majtën, pikërisht për të evituar këtë lloj konfrontimi fizik direkt me palën tjetër, por lufta është, si të thosh, in extremis. O do të largohet ky zotëri, o këtu. Përse zgjodhet pikërisht këtë mënyrë të bërit protestë që duket që është ndryshe nga të parat? Përse?
Përse nuk e morë të vendime edhe në protestat e tjera në base? Gjithë presionin e ndërkombëtarëve, apo në këtë momenti do shta për qenë presioni ky ndërkombëtarëve, se unë me sa di unë, që ndoshta kjo mund të jem pyetje për Bashën, as kemi pas një lloj kontakti me ndërkombëtarët. Deklarata kanë dhënë. Deklarata gjithmonë kanë bërë. Deklarata standard, kuptohet, kur vjet dita zgjedhjeve, nxjerrin gjithë nga i deklaratë, mos u afroni këtu, mos u afroni. Nuk ndodh vetëm kënea. Se duket sikur ne marrim çdo rresht tash atyre dhe e interpretojmë me luk. Ky është një standard. Ditën që ka rrëmuj, asnjë nuk don që shtetasit e vet shkojnë të jenë aty afër. Dhe e kanë për detyrim që t'i lajmërojnë. Kështu që kjo nuk ndodh se kush se ç'bëhet këtu. Po të shkoni ju edhe kur bëhet në Paris, i thonë gjithë amerikanët që rrinë në Paris, falë zotit janë 200.000, kuptohet, largoheni nga Champs-Élysées. Është detyrimi që kanë të huajt për komunitetin e vet që ndodhet këtu. Kështu që nuk shoh asgjë të re nga natyra, asgjë të re nga krau jon. E vetmja e re, pozitivisht sigurisht, është ndërhyrja e deputetëve gjerman, të cilët marrin përsipër mbas një periudhe gjatë që Komiteti Ndërkombëtar ishte largu idesë së negociimit, që nuk shifte asnjë alternativë tjetër përveç se kësaj që kanë vendosur palët shqiptare, që do të thotë zoti Rama shkon me zgjedhje me datë 30, dhe ne tjerë themi që nuk e njohim zgjedhjet e datës 30 dhe do të bëjmë ç'është e mundur që t'i pengojmë. A shkon zoti Rama në zgjedhjen datë 30? Sipas jush? Unë gjykoj që me logjik nuk shkon, po këtu ka dalë logjika jashtë situata, kështu që edhe mund të shkojë. Do të bëjë një gabim fatal. Megjithatë, gjermanët që u përmendët natyrisht kanë vënë si opsion edhe ndoshta edhe shtyrjen e zgjedhjeve, por ama kanë folur dhe për një dialog pa kushte. Ndërkohë që ju kushtet kryesor atë largimit e Tiranës duket që nuk e keni të negociueshëm apo jo? Shiko tani, tash kur folet për një dialog, njëherë duhet filloj dialog. Domethënë, ky është kushti i parë që fillohet një dialog. Bëhet hapësira për një dialog, pastaj përfundimi i një negociate, domethënë është mund të jetë pak më gjatë se sa ky. Sigurisht që ne kemi vënë një kusht sepse po mos ishte ky kusht nuk do kishin vlerë gjithë ato që po bëjmë. Të gjithë të tjerat janë plotësisht të mërritshme në një farë mënyrë, por të gjithë të tjerat nuk do kishin vlerë. Do kishin absolutisht vlerë sepse një herë tentuam këtë punë që të bëjmë një gjysmë qeverie me Ramën në krye. U bën gati 2 vjet që bëjmë rolin klasik të opozitarit, jo 2 vjet, do bëjmë 6 vjet, po domethënë në mënyrë agresive që largohet këtë zotërin nga, si thosh, nga politika, largohet nga pushteti sepse nuk është një delinkuent i vogël ose si njëri kundërshtar, por sepse ky është kap me votat vjedhur, ky po vjedh miliona, domethënë për çështje që janë për prokurorin, ky bën sigur nuk dëgjon, bën sigur se din, vazhdon rrugën e vet, e thellon zullumin, e ka trash me një farë mënyrë. Kështu që ne i farmë, në qofë se si këputet vetë këtit nga koha, do të dalim ne të ashtyme. Kështu që kjo është realiteti konkret, falë zotit përveç opozitës që e ka për detyrë të kundërshtoj, jo thjesht keqen, pushtetin. Por kanë filluar të i bashkohen dhe qytetarët, saj pune, që e kanë kuptuar që duke prit kështu në Shqipëri, që të maroj mandatin kjo qetësisht, nuk është çudi që të marrojmë si mandati Enver Hoxhës, domethënë që marroj nga ana fiziologjike, nuk është se rrëzoj njëri, nuk qem të zot në atë kohë, për të qenë sinqert. Mi po nëse do vazhdojmë ta bëjmë këtë pjesën e popullit dele që në asnjë kohë nuk reagojmë ndaj kohës të keqe, do durojmë Ramën edhe ca më keq më tutje. Ka nga ta që për hir të së vërtetës mendojnë që dakord që ta përzëm Ramën, por thonë jo për ta zëvendësuar me Monika Kryemadhin dhe me Lulzim Bashën. Shumë drejt. Si i përgjigjesh këtij se? Ja, si i përgjigj. Edhe ne nuk bëjmë për këtë punë. Nuk jemi dakord. Po atëherë? Absolutisht. Ne jemi dakord që këtu të ndërtohet një shtrat ligjor me kushtetut të re ose pjesërisht të re, të cilët paktën të kufizojnë mandatet e kryeministra. Unë jam që 2 mandate më shumë, s'ka që duhet t'i vënë. Gjithaj Amerikë 2 herë ban president. Pra nuk do ishte humbje e madhe sikur të largoheshin këta burra. Jo, nuk është puna që do të humbi, po kushdo që të vi, ndash vi Rama prapë po e votune. Se ne pushteti nuk shkëmbet në tavolinë, të shkëmbet nëpërmjet zgjedhjeve. Të vi edhe Rama po të bëjmë një matricë politike, nga e cila kushdo që hyj këtu mos dalë Rama nga krau tjetër. Se realitetin fakt çu ka ndodhur në Shqipëri. Prandaj duam një ligj të ri zgjedhor, një kod të ri zgjedhor, atë që e përmendi zoti Basha në Durrës, haptasi që më thënë do t'i përfshim qytetarët, jo vetëm thjesht në zgjedhjen e flamurit partive, por edhe të individëve, kush do na përfaqësojë,
komunitetin tonë, këtë Tiranës, atë Durrësit, Shkodrës, Korçës, në për Shqipëri, që kjo është në i farë mënyrë një lloj revolucione brenda Partisë Demokratike, e cila me insistim për vite më radhë ka mbrojtur një listë në shumë raste pa vlerë. Me thënë drejt. Në shumë raste publiku mund të përfitojë nga gjithë kjo. Jo publiku duhet të përfitojë, më dini që s'përfitoj publiku s'ka fituar asgjë, asnjë shqiptar. Prandaj duam një kushtetutë ndryshe, një situatë, një ligj tjetër zgjedhor, edhe një ambient politik ndryshe. Po si mund ndryshohet? Po jo ndryshohet, po si nëpërmjet një marrëveshje të madhe, nëpërmjet një qeverie të përbashkët, duke i dhënë kohën e nevojshme. Kështu që unë për këto zgjedhjet në kryt 2 muajve, 3 muajve më shumë pëlqej. Unë do doja që minimalisht zgjedhjet e para të bëheshin në fund vitit, dhe një zgjedhje politike të hipish edhe pak kohë për t'i bërë këto reforma. Pikërisht për të mos i lënë shqiptarëve atë shihet hill të farë quajsi dush në gojë, që higën i palë dhe bëna vini palë tjetër. Do t'i themi, po higi këto rregullat të këqija loje, të cilat prodhojnë Rama, për të pruca rregullat të reja loje, të cilët edhe në qovë basha nuk mund të bëjmë më si Rama. Ky është mesazhi që unë të paktën përcjell ke shqiptarët për aq kohë sa më dhënë mundur. Po thonin zgjedhjen në fund të vitit. Tash s'po i vet dita faqe legja është për te kompetencave të mia, por nuk është në logjik një gjë. Unë po them zgjedhje në ditën të cilën është e mundur për të bërë disa ndryshime. Jo zgjedhje për të bërë rotacion, karri. Domethënë për Shqipërinë në këtë krizë madhe që ka hyrë, sepse kriza nuk është thjesht politika. Kriza është shoqërore, kriza është ekonomike, shoqërore, është mentalitet, është në kulturën e të përfaqësuarit për ditë. A e patë se që ndodhi me Akademinë e Shkencave, që është rasti më i dukshëm i barbarisë ku kemi rënë. Domethënë 50 burra, 40 që e konsiderojnë veten më të mençurin e Shqipërisë, kanë vënë vetes këtë akademik që unë shërish, domethënë, po nëse. Po e pranoj të mirë qenë, kupton? Edhe nuk është puna se po vjen një Skënder Gjinush. Skënderi nuk është as budalla, as ignorant. Unë jam i sigurt që i kalon shumicën atyre atë. Për dije, për inteligjencë, edhe për kulturë perëndimore. Mirë, po ky është njëri që ka 30 vjet që merret me politikë. Kjo është sikur të marrë Sali Berishën, ta vëm shef kardiokirurgjisë atë, kirurgjisë ku ç'është kardiologji. Po i rikthehet shkencës në momentin kur ka dash vetë. Ky njeri s'ka më lidhje fare me shkencën. Edhe nëse ka qenë ai s'ka lidhje. Ky është i politizuar deri ke thonjë. Pak moralisht po thonë jo me zot. Moralisht nuk qëndron një. Nga ana rregullores nuk qëndron 2, sepse ky është që shkruhet i letrat, është një konflikt i hapur interesi. Më nuk shkruaj letra për veten. Është sigurisht që bën tendrat, letrat e tendrit ama. Si Shqipni, si thonë. Po dhe fundi kjo deri këtu tregon krizën, deri këtu jemi ke kriza e politikës. Tu skemi asgjë. Kjo është një skem hajduturie e pushtetit si klasike e zotit Rama. Po s'është ka që të mërshme kjo. E të mërshme është edhe ato 20 baballarët e dijes e ngrejnë dorën qetësisht 36 për të marrë rrogën pasi lloj shqetësimi që këtu janë fyer rregullat. Pasi lloj shqetësimi që ligji nuk pranon njëri politik, e quajnë të mirë qenë. Kjo nuk është më krizë e politikës, kjo është e shoqërisë. Kur këto që quajnë ajga e shoqërisë, kanë një spesor kaq të vogël. Pra ju po ishte një paralele midis realitetit politik dhe realitetit publik apo gjithsesi. Prandaj këtu nuk mjafton se kjo domethënë e di se i bie punë që po të largojmë Gjinushin rregullohet bota akademike. Domethënë kriza botës akademike. Amoraliteti, kuptoni, çega më e madhe e njëjta gjë për politikën. Nuk është se largon Ramën ti dhe bëhet e moralshme të nesme politike. Jo më ne duhet vetë. Kjo është merak i njerëzve. Prandaj e mirë kuptojmë. Absolutisht e mirë kuptoj reagimin njerëzor. Kupton? Aq më tepër që një pjesë e këtyre kolegëve tanë opozitar partia kanë lënë qeverinë. Edhe njerëzit këtë e perceptojnë. Kështu që nga kjo përpara duam një set të ri, si thosh, politiko-konstitucional, në farë një pjesë të ambientit, pse ambienti nuk është ndryshon për një ditë, po rregullat të reja loje, liri mediash më shumë, grupe kriminale që t'i largojmë me dhunë nga politika, siç kanë hyrë me dhunë. Grupe financiare të cilat kontrollojnë një pjesë shoqërisë, edhe të cilat nuk është rruga kjo për të kaluar në politikë, sepse e pa çfarë ndodhi atje në Austri. Një oligark rus ishte ai, kishte ardhur për të dhënë ca para për Austrinë dhe për një ndërmjetësim.
ju mendoni se të tonët që bëjnë këto. Këto janë ullë kom kryq qeveri, bashkë me Ramën, për qarë kësaj tavulinët pushtetit që ndronë një pjesë e pasanikëve të Shqipërisë. Po, të tëra këto ndryshime që thonë ju dhe që janë shumë të drejta, bëhet vërtet garant opozita për të realizuar? Ne gjykoj që kjo është roli kryesor, jo opozitës, dhe rruga për, për të rikthyer pushtet kalon këtu, dhe rruga për të vlerësuar politikisht e moralisht kalon këtu nëpërmjet ndryshimit, dhe kush se kupton këtë rrugë, unë them që jo vetëm që s'ka për të fituar kurrë, po unë uroj që edhe të mos fitoj. Se që të përsërisim të njëjtën skemë nga të dy kratë e politikës, i bie që shqiptarët t'i humbim shpresën në mënyrë definitive. Dhe që me gjithmonë dhe ato që si kanë mbledh valiqen akoma, sepse janë në moshit dhe mosha ndryshim, jo situata. Dhe këtë duhet ta kuptojmë ne, i bi që edhe mosha jonë fillojnë mbledhë valiqet. Por unë them, që të thash, duke bërë ndryshime me gjithme radikale, duke fillu lojën nga e para, dhe duke fillu lojën jo thjesht për ne si opozitarë, se dikush mund t'jetë mërzit në opozit, por duke fillu lojën për gjithë shqiptarët, për fshirë dhe të majtë shqiptarët, cila ka nevojnë vetë, ajo të reformohet, modernizohet, shikoni që ndodhin përëm në Europë. Se sa forca të reja, se sa dinamik bi Europa, jo të gjitha janë pozitive. Po në fundit, si të thushë, ky politika është një proces, si të thushë, me vektor, dhe më dhe shumë vektor, shtynë ndrytime dhe del një rezultante. Rezultante janë brëmshme për Europën, si do qoftë, ka qenë pozitive. Ky është një problem shumë i madh, po ta krahasosh me Evropën, nëse mos atë Evropën e djeshme, e mbrëmshme. Ne kemi 30 vjet praktikisht njëjtit njerëz që rrotullohen siç u përmend zotria në akademinë, në politikë, ndërkohë që shumë janë pra njerëzit e duan këtë gjë. Pyetja është si arrin ta garantojnë ta ndërtojnë një mekanizëm të ndryshimit të riciklimit. Unë gjykoj që ato propozime që bëri Basha, cilat janë vetëm fillimi i një ndryshimit madh, cilat për hir të vërtetës do largojnë dhe Bashën vetë, ëh? Po nëse funksionon. Bashën Ramën muaj i largon vota politik. Shqiptar që jetë largu nga politika kështu në mënyrë i vetë miras ndoshta, po nuk e di ai kishte dhe ai nga dëshira apo nga pamundësia, është zoti Nano. Që në një moshë relativisht të re, kuptoj, tha mirë o pashë, po shikoj punë të mirë. Edhe si të thush në gjithë historinë e vetë politike, dhe me thëmë faqja më ndritër është kur su morë ma me politikë. Sot bësh bërë plotësisht i labdëru. Duhet ta imitojnë shumë në fakt. Unë do të thoja që kemi disa lloj rastës. Kështu që unë nuk do ta tragjizoja shumë situatën. Shqipëria falë Zotit ka dje me vajza të reja, cilat din edhe më shumë se sa ne për hir një realiteti më modern, më aktiv, më dinamik, më të informuar se sa kemi jetuar ne, kuptoj. Edhe gjykoj që thash ne kemi për detyrë të shtrojmë rrugët, të hapim mundësi që të hypin, ose si thosh të hapim fushën. Edhe të luajnë të gjithë, edhe të luajnë brenda disa lloj rregullash. Po nuk mund të luhet kështu që ne shkojmë për të luajtur futboll me zotin Rama, zoti Rama ka marrë topin e thotë kjo, ne do luajmë rugby, thotë se këtë ka. Kjo nuk qëndron më, nuk mund të qëndrojë në një vend në Europë, mes Europës, sado i vogël të jemi. Ne shpeshherë na kanë dhunuar se jemi edhe të vegjël, s'ka pyet njeri për ne, sot mirë apo keq jetojmë në një botë që ditën që do ta thym në një xham këtu, shikoni që bëhet zhurmë edhe nëpër këtë. Jo aq e rëndësishme sa xhamat e Kjo protesta e radhës do të jetë në këtë formë siç pam dhe këtë të fundit, apo? Se diotësh çdo protestë është një histori vetë, ka dinamikën e vet brendshme. Inspirohet nga fjalët e javës, po inspirohet edhe nga dita e parafundit, çfarë ndodh. Do në keni parkat Karagjaslok në fondit që bën ky zoti Rama që shkruan këto letrat, sigur janë ai që Don Kishoti që shkruan dolçinës të pozës, do të thotë unë arsyeja mos arsyeja time që bëhet. E rëndësishme është sa do joshet zoti Basha pas këto letra, po. E gjithë letra është një tallje për opozitë. Duke filluar nga Basha, duke përfunduar të tjerë. Si duket ky ka vendosur të shkruaj librin e ri, letra opozitës, bashkë me ato. Ka ato zullumqarët që e mësojnë për qark, që mendojnë që po e mësojnë mirë. Sa letra mendon të shkruaj gjithsej? Po sa duhet edhe që mund të arrijë ke faqja 10 e librit. Edhe me gjithë komentet që do i bëjnë letrave, që do t'i bëjnë këto të Shqipërisë, këto yjet e letrave, do të bëjnë edhe një 2-3, do dalin nga bota që çfarë genialiteti, të prestësi, pene, kuptohet djeshmëri, veshi, nga këto prallat, ka letra më të shëmtuar. A mund të shkruan ato në politika të letra? A di që është ajo letra?
masi të vjen njëri atje përballë, të thotë ty të bësh nëna, pastaj nuk marrën nëna, fillon del ke goca tezës, edhe pastaj thotë hajde të flasim, të negociojmë. Ajo është ajo letër. Dhe ky njeri është në gjendje të bëjë vetëm atë. Sepse edhe në maj parlamenti, pa të shikoni, jo del atje, thotë, Dora, thotë, është shtrime, thotë, po ju, thotë, nuk e dini, thotë, se që pret, thotë, s'keni parë gjë akoma. Kështu që në këtë lloj marrje, se kjo është marrje. Kjo është situata in delirium, kjo është një formë e marrjes, kjo. Në këtë lloj marrje nuk mund të bëhet politike. Që politika është? E ti merr vetëm letrat aty, edhe nuk të deli nati për 6 vjetër. Pra shikojmë se si do të shkojë. Çdo letër ka brenda një thes me urrëtie për palën tjetër. Dhe ky mendon që ka budallëj në Shqipëri që mund të negociojë me tallin e këtij, do të thotë. Shikojmë se do shkojë në fakt edhe protesta e fundit, megjithatë për ta mbyllur zoti Shehi kam një merak të vogël. Shpresoj të ma mirë kuptoni kuriozitetin tim. Ju bezdisin ato postimet e Bryli Broadway? Ja, bezdisin. Nuk i njoh, por tu ka shumë që merren me mua, kjo nuk është më shqetëson shumë. Dini që s'merren me ty, pemën me gur, ashtu pemën me kokra gjuhet. Ne dolim t'ju prisnim sot duke u thënë mirëmëngjes i kecat e dalës, po e lam për ta mbyllur me humor. Shikon, shoqëria shqiptare ka shumë segmente, unë edhe këto i çmoj ashtu. Ja shumë inteligjente, kanë mesazhe shumë. Jo vetëm që janë inteligjente, apo unë kam idenë që do të dikush profesionist aty brenda që përthith një pjesë megjithatë atë. Por te atyre, që ka tjerë që lavdërojnë sa. Unë jam njeri që jam pak i modës vjetër, nuk jam shumë i azhërnuar, me këtë lloj. Shumë humor edhe për i hapur. Kjo nuk e bën, se moda vjetër e ka shpik humor. Jo, e kam fjalë që nuk merrem me kaq seriozitet me këtë punë. Edhe bravo ju shoh. Jo se nuk më pëlqen kjo punë, kuptimin e asaj, sensi humor. Por unë gjykoj që njeri normal politik duhet merret me çfarë gjërat janë, nuk mund të merret gjithë ditën me këtë. Ja, sigurisht. Patjetër, absolutisht. Jo vetëm që nuk mund të shke kohë fizike, por kush merret tregon atë shkallën e sipërfaqësisë që ka, domethënë, për s'ka kohë për të thelluar në gjëra. E dyta që i jep më tepër rëndësi se sa duhet asaj që është aspekti i jashtëm i politikës. E treta mund të përfundosh siç është kjo një botë virtuale. Dhe mund të përfundosh vetëm brenda botës vetë, dhe ti sa janë mure, tavane, të cilët janë ndërtuar mbi këto raporte, jo mbi dimensionet reale të një bote që është përtejse. Ju jeni unë i falenderoj të gjithë ato që shprehin shenja simpatie. E thashë, por është për gjithmonë respekt, prandaj është. Unë thashë gjithmonë kam mbetur, si thosh, ne jemi moda e vjetër, në punësit e vjetër, me laps, me mbyll kontabilitetin fund fare. Derisa të ishni vëmendje, do të thotë që nuk jeni aq i vjetër sa shumë. Jo, po them në mënyrë, në standarde për të bërë klasik, po them. Faleminderit vërtet që ishit me ne dhe që pranuat edhe këtë segment të bisedës tonë. Gjithsesi, mirë. Dashami Shehi, zonja e Zotrin, po nga LZK dhe Aksioni Opozitar, pra që na përcolli drejt fundit të këtij programi për ditën e sotme. Dita Jonë mbaron këtu, ne do të rikthehemi nesër në orën 7 me më shumë. Ju lëm tani në shoqërinë e ditarit me Alba Lishani. Ne jemi nesër në orën 7. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.